Mirë mbrëma miqtë të dashur, përshëndetje ju të gjuhës të nderuar të Radio Bekimi USA.com. Plasim nga studion Prishtin, jam në mikrofon unë Avni Lugiqi. Sot është data 22, muaj i tetor, viti 2018. Prishtina për momentin ka temperaturat 9 gradë Celsius. Është një kohë jo edhe ja që mirë, është me fakt një ditë vjeshtë. Ju përshëndesim në këtë mbrëmje me shpresën që jeni ratuar në shtëpi tuaja ose kudo që të jeni duke na dëgjuar. Shpresoj që të keni dëgjim të këndshëm në minutat në vazhdim. Edhe sonte do të nisim një program tjetër të drejtë për drejtë në këtë moment në transmitim direkt. Do të jemi me në mikrofon unë Avni Lugiqi, edhe do të ju shoqëroj deri në ora 00:05 mesnatë. Në këtë javë do të nisim një cikël të programeve tjera. Java e parë punës ka qenë me tema të ndryshme bashkëbisedim të cilin ne kemi zhvilluar së bashku në valët e radios. Ka pas tema të cilat i kemi diskutuar së bashku. Por sonte do të nisim një cikël tjetër të programeve. Do të nisim me disa lloj lojrash dhe me një format tjetër të emisionit të drejt për drejt. E çka do të ketë këtë javë? Do të ketë lojra të ndryshme, do të ketë atrakcion dhe do të ketë kuizet të cilat do t'i zhvillojmë së bashku. Një i sondmi, ose ky i sondmi që sonde do të nisim javën me të, është Zëri Enigmatik. Zëri Enigmatik vjen me dy personalitete të famshme shqiptare, të cilave personalitete ju kemi prerë një pjesë bisede të tyre, një pjesë interviste të tyre. Ju në përmes zërit do të provoni të gjeni se kush janë ata. Janë dy personazhe të famshëm shqiptar. Dy personazhe të famshëm shqiptar. Në javët e ardhshme do të kemi të tjerë, sonde kemi zëllur dy, edhe kjo hënë në bënd që ne të ju shofim njëri të juaja se sa mund të njivni personalitetet në përmes zërit. Janë dy nga njerëzit e famshëm të cilët sigurisht në qatë telefonatave tuaja ne do t'ju ndihmojmë duke i dhënë në instruksione se që profesioni kanë, qka është detyra atyre, qfar dukje kanë, do shta qfar loj pune kanë bërë, qka bëjnë në këtë kohë, etjera. Por për fillim sigurisht nuk do të ju tregojmë, por me kalimin e kohës do t'i kuptoni të gjitha cilësitë e virtytet e tyre, por një nuk do t'a kuptoni sigurisht emrin edhe mbiemrin e presim nga ana juaj. Ju na tregoni se në përmes zërit kë po dëgjoni, kush mendoni që është personazhi i cili është përzgjedhur nga ne që të jetë si zë enigmatik për sonte. Ne po dëgjojmë nga studio muzikë të zgjedhur këngë të cilat nisin këtë transmitim direkt të sontëm. Ky në prapavijë që po na shoqëron është Neki Emra dhe kënga Ti më nuk je. Ti më nuk je është Neki Emra që nisë këtë transmitim të sondëm. Ne ju presim të në bashkoni pra në inkuadrim duke në thirur në plus 3 8 3 4 4 8 8 8 6 9 8, në Viber, ndërkohë edhe në përmes Skype-it. Adresa në Skype është Radio Bekimi USA. Radio Bekimi USA është adresa Skype-it ku ju mund të më gjeni. Edhe ju mund të bashkoheni me vendimet e juaja. Njëkohësisht do të keni mundësinë edhe ju ta kërkoni një këngë, ta përshëndesni dikën padyshim pas pjesëmarrjes në lojë. Sigurisht pjesëmarrja në lojë është me dëshirën tuaj. Nëse ju dëshironi të merrni pjesë në këtë quiz, pse jo, ne me kënaqësi do të marrim mendimet dhe përgjigjet e juaja. Kush do të jetë ai që do ta qelloj, do të shohim në fund të programit. Sigurisht do të jetë fundi i programit ai që do të na tregoj se cili prej jush e keni gjetur. Nëse e gjen dikush prej jush, do të bëhet shumë mirë, por nëse askush deri në fund të programit nuk e gjen, ne do t'ju tregojmë sigurisht kush është personazhi në fjalë, kush janë personazhet, sepse janë dy. Është një vajzë, një zonjë dhe një zotëri, një djalë, çish duhet të thojmë. Janë dy personalitete të famshme shqiptare
edhe janë dy personalitete të cilët i dëgjoni shpesh në televizion, në radio, në rjetet të ndryshme të cilat janë publike, po flasim gjithmonë. Pra, kush mendoni që janë, do të shohim në vazhdim të bisedës me ju. Na tregoni se kush janë dy personazhet tona të famshëm të cilët do t'i dëgjoni në momentin që do të telefononi, pra ne do t'ju transmetojmë një pjesë zëri të tyre, na dëgjoni edhe t'na jepni mendimin dhe idenë tuaj se kush mendoni që ata personazhe janë si zëra enigmate. Kush janë zërat e tyre që ne kemi shkëputur për ju që ju t'i dëgjoni dhe t'na thuani se kush janë ata. Ne jemi edhe live stream në Facebook tek faqa Radio Bekimi USA, po ashtu në të gjitha rrjetet e tjera, tek faqa programit të natës, tek faqet tona personale, edhe në shumë grupe të ndryshme, po transmetojmë live në transmitim direkt edhe në Facebook, padyshim. Po ky program padyshim jepet edhe në YouTube, në kanalin zyrtar në YouTube. Do të mund të ndiqni padyshim të gjithë programin, edhe gjitha këto janë të mundura vetëm në Radio Bekimi USA.com, sajti ku ju mund të bëni pjesë e drejt për drejt zyrtare e radios. Okej, okay, ndëgjojmë ne ki emra, ti më nuk je nis programin e ju mund të inkuadroni që nga kjo moment linjet konsideron të hapura dhe telefonat. Të tjera me transmitim muzikor tjetër dhe me genasht në këtë qaste jetë jetën titulat kënga radhës. E ne do të rivazhdojmë sërish në live stream të jemi, po do vazhdojmë të jemi edhe në radio Bekimi USA.com është kë programi on air në cilin sonte do të jemi në lojën e zërit enigmatik. Janë dy personalitetet të famshme të cilat kemi zgjedhur për zë enigmatik, e ju në përmes zërit mundojni t'ja selloni emrin se kush janë ata, ose ai, ose ajo, ose janë dy. Njëri është mashkull, tjetëri është femër, vajzë. Ne do t'ju presim, padyshim, ne do t'ju presim të na bashkoni në përmes. Në këtë qaste, që duket kemi telefonatën e radhës, mirë se erdhët, për shëndetje. Hajde, ca ki si jeni? Cile, mirë me thonë. Mirë me thonë se u knaqëm, a? Më po t'i poveç, unë jo. Pse t'i jo? Qka ki ti ma shumë se unë që mos më knaqë? Dhe ishalla, që është të sikurun që nuk knaqësh. Shka knaqësh më ndryshe. Jo, me djallë, për t'alë se nuk i dhjet. Knaqësia është gjithësysh. Knaqësia jo t'a kon t'i është në shemë olon, jam i letë, dhe unë kom dhe im. Po pse ku lëndova djalë? O çu në çu. Valla. Po pa që kanë hak pos dorë me sopa. Çyç jam i nonë. Po pse ku? Atë tash afë mund na ush burri fort. Jo, çe se knasi e mua monit koft. Mo vllaja. Është a vetë vota. Mos e na vjen dorë për aman mos. Tash dimë po shimë kanë bënë ndaj kom zer çto pjesë po shimë eksor jeni po. Fantazi. Po shimë eksor. Shumë bukur. Si kalove? Unë mirë. Ja këtu në program, dila e pushim ishte, ishim duke pushu kështu duke nejtë, bashkë për qefi. Pak, e, du miti, po sot është e honi, jo dilë. Po, dje, po flasim për dje, se dje s'kemi qenë lajë. Po në rëbet në qështë e konë për qështë i e? Jo, qështë ke kaluthe. Unë t'kallëzova qështë ku m'kalu, e qështë po kaloj shumë mirë. Po kalej shumë mirë. Në më inshallah, do zotit gjithë më kalej mirë. Inshallah, bashkë me juve, bashkë me miqet asha mirë. Faleminderit. Sonte kemi nis lojën e zërit enigmatik. Sonte jemi pak, kemi kryt të lojra pak të gjonat. Kalzom kushtu është e në veshën e të kalzom. E onë, vesh mëj me të lëshu zanat me ingu, e ti me më kalzom, mu kush janë në veshën e dhe ti. Oh, edhe, kofti sholle e që lojë në një. Ja, më dy janë, besë që kemi i qëllu, nështë adhës i qëllën, nuk e di. Dë më dhe një djallë edhe një vajzë.
Cilin bëdan me dëgju të parin atë atë vajzën a këtë djallin? Ajt, vajzët për parësi. Vajzët për parësi, mirë shumë. Që ta shë vajzë, zunjush, zunjë... E, po tani të ndimoj ma si ti dëgjosh, nëse nuk i gjenë, atëre të ndimoj ka pak, dheri sa nështë të afrohemi pak, nëse se shë që së afrohemi, thjesht ma thu një dy emra dhe mi aftën vuna. Hajde, për hajtë edhe zë YouTube-ën. Hajde. Dezat edhe zë YouTube-ën, ndëgjaj. Po si duket për ne gazetarët, politika po duket treg më interesant se sa gazetaria. Kjo për shaka. Ka kohë që mendoj këtë lloj kalimi, edhe pse ka qenë shumë i vështirë. Nuk është vendim që e kam marrë sot për nesër ose sa hapem mbyll syt, sepse nuk është e lehtë të lësh profesionin e gazetarit, për cilin ke investuar shumë e shumë kohë. Megjithatë, arsyeja sepse e ndërmora këtë hap, do ta shpjegoj me një thënie ose një citat të një gazetari të njohur britanik. Kjo ishte e para, domethënë kjo ishte vajza. Kjo është hoga jona, kjo hoga hulja. Jo, jona është jona. Po e shqipërisë. Po ta është edhe ajo është jona. Edhe kjo është, a dëgjojmë edhe këtë mashkullin tani me në jemra ti. Hajde. Maspari, me fatë Bajramin të qilëve, i shola zhut e u ka shpërbyrë të qilët njëve musliman nga qërikë. Dhe dhe i shola e krisë të shumë Bajramin që ka në fami bashkë. Kjo mund që është simbolizim i sakrificës, i përkushtimit e disiplinës, i tolerantës... Kjo mund të me vli krasnishi, bre? A nuk e di, ti vesh më nësh më thonë emra unë e muj me shënu këtu deri në fund të emisionit me të kalëzuaj a ke qëllu ti, a kush e ka qëllu? Oho, e ka dhe që histori e zhjot. E, për që ta më në moshtë të mëndesh që është me mbli krasnishi e për për që atë femë në lallavin zotë një moftë ju dhe mu. Ti e din, po së më kalëzuaj shti. A në zonë vesh burri fur. E ka, a kja që qështë e tha dhe vetë, edhe më po të një maj. Kjo ka qenë gazetare, tashti ka fillu me umarë me politikë. Dhe më thonë, prej gazetarisë ka kalu në politikë. Êshtë në Kosovë, nuk është në Shqipni. Përbes, ti avnion që aty i kom do të mitë për asërinë, në gajbër këta për shonë i të zemë. Për ta vëtaj e dhe kursin, dhe. Ti ke mujtë me qëllu, për nejse. Është bashkë që asaj partistë kë i shive tu, dhe më dhonë nuk konë, se tash asotis është? A, nuk, ja, ka mund si edhe njerë? Edhe njerë, hajde edhe njerë pak, DJ, a mund është mjelëshu? DJ... Po që shive ati dhe DJ-je? DJ-je në skipnejt? Po si duket për ne gazetarët, politika po duket tregë më interesantë se sa gazetaria. Kjo për shumë, do të shpjegoj me një thënje ose një citat të një gazetarit njohur britanik të BBC-s, i cili ishte në kulmin e famës të ti të befas e le gazetarin. Ja, mi kurri te i njësë të pramë valenë shumë në qëmë. Dhe më thonë, kësaj nuk po të afrohet me nëjë zotë një afshëm diko në jemër i njëjë shumë diska ku të adion. Jo, po se kom dhe gjuhë, paskar dhe rej, rejsht. Jo, nuk është rej shumë. Dhe më thonë, nuk është rej në profesion. Asë në gazetari, asë në politikë. Në profesion në ashtë jo, po këtu në politikë, se në si do më zvejë, sa se kom komi qërështë ta unë, asë mingu, asë limit, jo. Kjo ka qenë shumë e rëndësishme në një, s'pomë, tash me ta afru pak ti garante që lënë. Po thjeshtë e ka marrë një vendim shumë të rëndësishme për vetën e sajme, me të regu më këshu saktë. Gjatë kohës kur ka qenë deputete ka pas bo një hap rap tap një lëvizje edhe ka fitu diçka. Dhe më nëmë tash është në politik që një mova është. Ja, nuk ja, të kalëzëm sa duqë, asë të kalëzëm edhe ku ka ponu e kretës së një qëlejnë. A jo? Mirë. Qëka do të bëjmë? Dhe më nëmë këta pojlojmë miksa. Po, miks, që të një tjetër. Jo, këta dy personazhe janë dhe në fund emisionit, ta shumë cilin po e gjeni ju. Ha, është dhe hajtë ta shë të makiqurë e këma më nëllën në Skype dhe në vimë të vire, thire me në hajtë anë në thire që Skype të kalëzë. Mirë, okej, njerën e thaj, tjetërin po në lem pa emër, kështu që po e lem kështu. Atëherë, nështë ta ti donë me dëgjuni kongë dhe me boni përshëndetje. Pra, ja dhe nësë marko se kinë dëgjosë.
Jo, s'ka dhe. Kam e përshëndet. Po, e me ndëgju një kongë, po si po, po i shala vjerë në anën se kongë. Ja, të alqojmë me njerë, besoj, se po mdoqët sonë dhe maqete, se po tutën me thirën loj popli. O, po thua. Po mdoqët që po tutën me thirën loj. Po, më stutë, thitë të avni, po kësë kalëzën këtë. Ja, me kalëzune, unë nuk kalëzaj. Me mujtë me korotu, po s'koroptu, o zëllën këtë. Me 10,000 euro të letrës kështu. 10,000 euro? Ja, në 20,000 me se qëtë gojë, me lëmë. Po, tashti, në 10,000 nisëm pazarin e këshyrën ku nalim. Pa herë në kaftë, që 10,000 euro ki ndorë, vish kalëzën ku shke që janë. Po, Allah, më bërë dhe të bërë e gërë. Mos bërë e marë djallë që i shfarë dhe të mishë. Po, mi, në 7,000 i kom të shpijë edhe vjetë rëmi për lipi u lavë në Zvicër dhe të mishë. Lipë në i kredit edhe ajtë. Po, ose i të dinë më nego i marë. Mirë. Pa, me, përshëndit është për ty dhe mba familën të ndë. Falem derit. Një është të për kolegën duhe të rodin, drejtorin, dhe ke masonin, gjithë në dhe gjithë, su të që janë, gjithë telefonës, mm-hmm. Këtë përshëndetin nga në ime, me një kë nga Spodi, valla në sonë. A ki që thonë Spodi, jo? Spodi, alo nuk u dalë. A, alo nuk u dalë? Alo nuk u dalë. A, pra nga med, da urime, urime. Nga kush? Med, da urime, urime, shala bës për nga këzorë, nga jarë më në feje, se martesa. Meda, ko nga urime, po mdogo dhe nga e nalë live streamin, meda, ajde, ajde. Ha? Shkone e da është një zburë i foqës e. Në në njët medës. Që ta shko me të single e më kërën këmë fatit. Single në kërën këmë fatit. Pa, pa. Në, okej. Bukur. O, shu se dora për në vëmbe. A, që të ka përsen. Pa, pa. Po, që të për mundë rëzu. Larkë zemrës e dora, o djallë. Nga djallë, vëlla për të rëzme nga zemrës. Falemderit për shëndes vlog zonë që një një në gjokë. Falemderit shumë. Ate, gjithat mirat. Në mëndon një kong të medes për ty po elshojmë, që ka të qëllon një qka? Shka ka qëllu që ti? Harroje dita tona, në është ta shumë e vjetër edhe s'na e në live streamin, nuk pe di. Që harroje dita tona, që me arru dita tona? Po që ashtë të shkon edhe ty? Në kosh më nësi, lakon, la veç në tjetë në drapës gjithë e jo të skorën. Ok, falem deri shumë. Natën e mi. Natën, shëndet. Ishte caki në inkuadrimi, përshëndesim, duke falemderuar shumë për inkuadrimin e ti në program, edha mendimin e ti për zërat e rikmatik, dërsa ju të shëkeni më lehtë, se i keni dëgju një erë dhe mund të keni paka shumë idenë, ose ta mendoni se kosh mund t'jenë si pas mendimi tuaj gjithmonë. Nuk është pa tjetër me e qëllu, po është interesante me e provu. Ajë që provën, dishka fitën. Islami ka reagu këto, Islam te bile ti mund është me qëllu, nuk di e ty heq. Okej, okay. Hajtë po të gjojmë me edhe më përcakin me shpresë që do t'jemi sakt në live edhe është me që është këngë e vjetër ka mundësi që të mos në ndërpritet me shpresë. Nuk e di, të shohim, të provojmë fatin e me edhes. Po, dole nësë reklamat YouTube-ës me AdSense site, me fitove dhe shka pak. Shkojme me dhenë, këthejemi pas pak në plus 3-3-4-4-8-8-8-6-9-8 dhe në Skype Radio Bekimi USA. A, edhe me dhe, jesha. U, sa larkë pëtë një në nëllëse, në e këna nëllëse në këtu. Ha, dhe shtash. U lodhe. Ja, fërtë, ja. Jo. Cish ka love? Bukur. Duke ka përcyer apo duke kaluar? E pak të jetë pak kom. Pak me kombe, pak me nishe, pak me dyshe, pak. Pritri me autobusa të i, sari si bilure. Bartë si sariju. Që shkallej, vikende e dilja, poshova, punova, vyta, nejta. Dita, në gjumë. Gjuem. Gjumë bashkë. Gjumë këse e kom je gojle për një 3 mujë ditë. Of. Me njërë. Shkota, një moshtë me bateri. I, ata është me punu një of ditë mu sosë. Ashtë dhe ku që ka ci, tërna këpë. Në fëj bishpët. Sa dhe vo. Po njën mirë për i djeshe ta. Ndjo sen, valla. Kështu.
sonte e kemi nis pak me lojna, me kështu gjona, me kuize, me sa nevene. Me barbika? Me barbika, që asim me Tinky Winky, Dipsy dhe Lala. I kemi një dy zëra enigmatik, një dy personalitete po thojnë të famshëm, mi au gjithë emrin edhe mbi emrin në përmes zonit. Nuk e di a do mi dëgju ti, a do me marr pjesë. Po provoj, nuk të kom dëgju se që stahina direkt. Aha. Në kella dhe cira. Apo? Koke e dalë dika. Pak. Pak, ani pak, risko lidi për pak. A dhe dëgjujmë këtë vajzë njere pak e ta ne këshyru ma pjesë lënë? Thuja. Sepse e ndërmora këtë hap, do të shpjegoj me një thënje ose një citat të një gazetarit njohur britanik të BBC-s, i cili ishte në kulmin e famës së tij të befas e le gazetarin. Ai thotë që arsyeja është që një vendim i drejtë, të cilin mund ta marrësh në politikë, vlen më shumë se 10 artikuj. Ue, kjo ishte kjo vajza. Kjo nuk e kalon për 10 artikuj për 10.000 dollarë. Ai kusha, kjo kusha. Ndodhet se do mi ofru çike. Nëse t'ka bëj është ambasadore e dikon. Se di, unë vësh muj me mor emrin me shkru. Alma Lama. Alma Lama. Hajde gurë. Atje koft. Ku është e kusë është. A ngojmë këtë burën? Hajde. Mas pari, me fatë Bajramin qilën, i shala zotë, jo ka shpërbyrë të qilën e musliman nga qëri. Dhe i shala Këj mund që është simbolizim i sakrificës, i përkushtimit dhe disiplinës, i tolerancës dhe i mërkuptimin dërmet njerëzve, besoj se ma shumë se gjithmonë në hapon me menu jo veç për vetën, por me menu edhe për tjerë, me menu edhe për vlazët dhe për motra që jetu në gjendje ma të shtirë. Eu? E dëne e fjolla ma ke hupe kësë. Që të është esenca, e ko morë një diska jashtë dhe tyres dvetë, edhe kjo është politikan, po kjo po folë për diska tjetër, kjo po folë për fejë. Po dhe po folë për fejë, vë të ashtë i për bazona. Në një hadith. Ui, më i keqë. O, rrës ku jemi. A, mu e zënë, pra, e këlloni momin vetë. Jo, për politikan për di, po s'po jemi sigur të shumë veç. E, sigur, unë jere shkon në kompani të sigurime, pëthu jo arsh që gë. Që është për të këtë të shvetit arta vlojit bubulin, sa e të utra krasnicit, po më të këtë me imbli krasnicit. Në, oke, po e shkruj. Po menoj që me imbli, se politikan të rrallë që i njënë kësi fjarimesh, po kjo është një farë. Mohat kafeja. Për të mohat kafe, po menaj, po menaj. Ok, mena, mena. Mena, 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 no, mena, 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 no. Që shëgon një kongë dishe shtu. Ok, ne kemi shkrujt, e merveshë në fund programit. Kështa, tash mund është me bo një përshëndetje dhe me lip një kajke. Një kojtë shështë që ta mërme një ty delit në brina. Të dhe një, kështu që më të përshëndetje ma. Qasi Konga, dhe më thonë, po metet? Ndurt ome. Ndurt vinopit. Hajde, okej. Të pak të nëj kong të arjep, në nëj një që i ki këshu sin qep. Hajde, pi edhë së dërvoni gjona një perfekt e kove, ishtë perfekt. Vizhë me të go. Edhë së dërvoni? Kur s'pas të një për këtë njëre. E të sare, në atë e... Ajë! Së më gjallë. Në s'ke ri që ki me dite. Unë ki kallë që tash. E të sare, kënga perfekt. Dhe vjetë për ti pas fak. E për që ta qova që atë vidua, se di ajë një dhe. Në pak më ka dojë. A po dhe se, edhe në pak e lashë. Dhe me morë me i bota është në pikatë dhe në zile të lëvorë.
Kurve, nën skimur shpat kam lej. Jetë se kam. Lej u lomet për halkun, hajti. Grajqë shto. Hajti, dhe shumë një. Hajti, për të mira, falim dhe shumë që këthir. Tëng, tëng. Ishte snikjerë se e përshëndesim të e palemdrojnë. Mirë sardët, mirë dita. Nëse gjeta, kush që jemë dhe ti? Mirë dita, jam avni ju, ju kush jeni? Në jena nga Amerika, Las Vegas, Nevada. A, bukur shumë. Si jeni? Si jeni zoni e gani mete? Alo? Alo, alo, kush është në telefon? Nuk dëgjohet, oke, okay, lusim të riprovoj sërish të merë pjesë në program. Deri atëherë, ne përshëndetim edhe gjë tjetër, përveç se dëgjojmë muzikë dhe të presim pjesëmarrjen tuaj në këtë quiz të sëmtëm. Është të jenë si Z enigmatik për këtë program të sëmtëm. Plus 33-44-888-698, po ashtu edhe në përmes Skype-it në radio Bekimi USA. Është adresa ku jo mund të inkuadroheni në Skype me telefonatat dhe mendimet. Alo. Juaja. Po përshëndetje edhe njëherë, përshëndetje. A u fazë jam shumë jam bezi, nuk po më me gjet linjë. Ju më fa Bekimi fola, po s'po më me hik kërkom me thirrën telefon. Mirë. E kam edhe numrin e telefonit. Bravo, rnofshti. Mirë që ke thirr. E kam mendë vesh numrin e telefonit. E di më, s'u ta më mendin. Hina ve. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Alo, okay. Alo, okay. Go. Okay, go home. Për demë shet. Si jeni, apo doni me marë pjesë në loj, zënja Ganimete? Për loj në ashtë. Është një loj, mingunja dë njerës, po folin që të dhe me mujtë mjavë që lua emrin. Hajde ngo që djallin. Me mendu për gjitha dë njerës që në mesin tonë jënë shumë, për të varë, për bënjatë, për dëshmorë, familje për dëshmorëve, familje. Bekim një ashtë. Se diju në ti dhëtë me në thonë emrin? Bekimi Hasani, vlovi jem. Okej, okay, ani, po e shkrujmë Bekim Hasani. Hajde ngu ki... A, është a ju? A, nuk e di, në fund të emisionit kalëzaj. Ngëje... Në e më zbëdhe kësim nërmës. Ngëje dhe këtë qikën. Ngëje dhe këtë qikën. Po si duket për ne gazetarët, politika po duket treg më interesant se sa gazetarët. Bukurët, ja jene, ja kush është kjo? Gloria, gloria. E Prishtinës, lutja jeme është. Bo, okej. Falenderit shumë. A do së të rrë. A do në me të gjurë një kongë edhe me përshëndet i kanë? O, në në një hëmë shakrit që të gëjë mu me një vetë. Subhanallah. Dhe kemi e di ku jam e di. Me di ku jam, on fakt të shajtë. Jam e disë me disë qëtijet, bërshat të ku jam. Policia jam. Nuk ban me shon, nuk ban me shon radio. Çojta më, çojta, nuk shova. Okej, në rregull. Ka dalë fola në katole. Kani. Çojta më. Cilën këngën me dëgjoj kan? Cilën këngën me dëgjoj kan me përshëndet. Këngën e du, ta hallzon ta përdim me temën. Shkon kja këngë për dëshirën e Gjor, asana Prishtinës. Okej. Okay. Ta mërko. Mirë. Ka ndonë me përshëndet? Përshëndeti ty jam në me familjen tonë, e përshëndeti Lëri, e përshëndeti vlovin tëtë, që e dua shumë, ja ha Lëri që ja përzi me temën, zemën, shumë, e du Bekimi, kam respekt, ka respekt, bu, edhe në dua, shumë, e përshëndeti me familje, me nëmë, me bërë, me motra, me vëzni, me krejtë, përshëndeti Bekim Hasoni, që dua shumë, edhe përshëndeti Gjilin, e dua shumë se ka motër vërtete, përshëndeti Pram Verin, përshëndeti Lena, përshëndeti Pram Verin, Rësmijen, Me një fjallë krejt që ka pengojnë radio. Ha? Po thuk krejt që ka pengojnë radio në thuj i përshëndeti, mas mirë ti. Hajde për pjera ose gjithë e ti për me, sot të kështë e nërvaz dhe bënë e nërvaz. Ane, të një dolarë si kisët ma pak. A, Bekim, lavjam, të një dolarë ma lera mani të dejnë.
10 dollar ma kip. Okay. Okay, bravo. O, kuku, oj në me diqa, pasha zotin diqa, zëmbër diqa. Okay. Ane, ane, e nëse në minë se bëna i gërë. Fale, fale. Jëm pak me shtres, e, jëm pak me shtres, jëm pak me tut të në zërës, ati kom sa, dojtë këtë kanë zëmë, për të dësë këtë ishka për të fuat. Na, e di sholat kalan, i sholat kalan. Ame, po, në në këshojt, ame, ti më thajë në këshojt, ame, ame, në regull jemi, në regull jemi. Hajtë në përëmi, hej. Falë për në shifit, ha? Falem derit. Në stashur dhe gjusë nërruar ishte Ganimet, janë shtetë dhe bashkuar të Amerikës, edhe njerë ju kërkuj falje për fjallurin e saj, po mirë jemi, gjithësësi. Besoj që e kuptoni gjitha që. Atërë, në Skype kemi tjetër telefonat, përshëndetje, mirë se ardhë. Përshëndetje. Shkemi. Shkemi. Shkemi dhe shkemi. Kuje. Ati që një 2-3 dit ke mungua, mungesat kush vjen një arse tu për ty. Ka dole, mrada, shpon të në e me menue. Në ashtë të kjo qikë është në sonë, ashtë të ka bu frerë. Po i shala ti bën frerë, po ata e ki një arsye ma shumë e firë, se jenë disponim, dispo qef. Që kërë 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 Për të jo. E bon. Për këtë arsia ta, se të po vuku e që ke mungu, kështë yes. Të ta mungesa. Po të nguci. Po, pedi, bëm, po të nguci. Aha, e po, mirë. Qa ko të re? Valoj, jam ne heq kur gjop, këtë palidhje, këtë vjetra, po funkcionoj veq. Jo, mamma. Qa me bo? Ka përcyse dhe kaluse. Po, që shë gjithjetën s'kena met, fatë, ka met, a pete me thonë që kur gjo dishka ekstra, po kupton diqka që me thonë, ka ndodhë qike e rije modhe se... Për të vogla. Për që po ndryshojnë, a kështë për dit ka pak, ajo, veç po vrejet. Bukur. E, sonë të jemi zëri enigmatik, te e ke dëgju këtë lojloje. Oh my god. Me thonë vetën që tash kur e hape linjen, që folë me Antsonjën para meje, e po që ku kaloj edhe i dëgjohat dhe sona pak, po. Ajde, i dëgjohim edhe njerë, se ke posë me... Ma ta mua, qërë si mus janë këngëtar. Mujnë me kanë jave tjera këngëtar, nuk i dhjetë, për kësa jave i kemi zilë pëj politikës janë të dytë. Pak a shumë i parë që njani ke gazetar, tjetëri ke pak gëshka me politikë. A ti qaj pak, apë dhe mingu pak? Okej, po se besoj që moj me gjithë. Që di, prove e fatë. Pako që e mendoj këtë loj kalimi, edhe pse ka qenë shumë i vështirë, nuk është vendim që e ka marë sot për nesër ose sa hapën bëllësytë, sepse nuk është letë të lësh profesionin e gazetarit, për cilin ke investuar shumë kohë. Me gjitha të arsyja, sepse e ndërmora këtë hapë, do të shpjegoj me një thënje ose një citat të një gazetarit njohur britanik. Kjo u konë gazetare o bo politikane? Dhe më kje qika. Nuk kam ide, definitivisht s'kam ide, edhe pse njëherë më dukë sikur ajo qika, ajo... Tila. Ajo është e Shqipnisë që ka pasë amen. Bëtë Shqipnisë. Edhe kjo është Shqipnisë, amo ajo tjetra rre që kishë ka amen. Ajo që e kam pasë një debat me atë hoxën e Shqipnisë me një emision... Me Elvisin? Me Elvis Naqin që e ka pas ajo qika flok të redan, ja me nëva që aja... Fatma? Fatma, po, për ata me nëva, mos... Bala, bej me që mjë, ku.
Halal Bekov se smoke në men emri sona veç çat debate kom për cilë apo ka sen interesante ai debat definitivisht po e çe ja ka palë Elvis po veç ai shurë me Leon shumë pa drejtësisht u bë se i kanë prut do personat një fjes tjetër që se na shqiptart kena qef me ofendu dikoni pëso krishter ose pëse jo muslimane, e kupton? Da. Edhe për atë arsye ka qenë diqka palidje se përmendimin tam aty ishdosh na shamu balafaqu muslimant me zvetja, e kupton se një hoqë të ndryshe dhe një tjetër të ndryshe Ta shë me morë që shatë Elvisi dhe do tjerë është ke ndryshe, e kupton? E për që atëm, po nejse, mire, aja ka bo shumë mire Elvisi. Ai, jo, të paktën sjelljen e tij ka pas sa më thon, domethënë të mirë, e çajo është e rëndësishme, po mendoj unë se fundi fundit në debat aty nuk kanë era, sidomos në Shqipëri është shumë probleme kanë në debat i sjellshëm se ata dëgjojnë me fjalë të rona. Apo kupton? Definitivisht. Ja, ka ja, kanë diçka shumë ata që kanë tepru. E seriozisht mua më ka pëlqyer më shumë ti, s'u intereson ke fort për to fan atë shakan vol, po ai burri ai zotëria që u kanë ai se disa jetë kanë pas, as emri nuk më kujtohet. Mustafa Nano apo? Ai më duket, ai mi krishter duket ka qenë. Edhe fjalorin që ai e ka përdorur në debat, definitivisht mua më kalon pa koment edhe kur ka qenë tani Elvisi me një emision tjetër, e ka tregu se qka i ka thonë ati mas emisionit, apo të sa u kalzu i sjallë shumë atë person. Edhe ka tregu se qysh i ka kërku falje, tani a i përstëton për fjallë që a ka thonë atë në debat. Bile i ka pas tregu që i ka qua dhe me kjerë në shpi. Po, e pa e pas ke falët. O, e la pa, mik mu di shka ullë. Së mik mu kur që. Po, mirë, mirë ka qenë. Super. Gjithsesi, këtë vajzën së shqipenia, ha? No. Ok, hajte shumë këtë djallin, se ndërshta këta mund nëshme një. Se përsa... Më zbori, se fatë bajronin të qilëve, i shola zutë, jo ka shpërbyrë të qilët njëve musliman nga qëri. Dhe dhe i shola e krisë të shumë bajronin që ka nëzami bashkë. Ky mund që është simbolizim i sakrificës, i përkushtimit dhe disiplinës, i tolerancës dhe i mirëkuptimit ndërmjet njerëzve, besoj se më shumë se gjithmonë na ka bërë me menu jo vetëm për veten, por me menu edhe për tjerë, me menu edhe për vllaznit dhe për motrat që jetojnë gjendje më të vështirë, me mendu për gjithë ata njerëz që në mesin tonë janë shumë, për të varfërit, për bonjat, për dëshmorë, familjet dëshmorëve e tjera. Kë për na del hoq. Kë hoq kështu pej fjalëve është hoq, po pej punës edhe kjo politikan. A thuk. E, kjo e ka emrin me shkronja, plet shkronja. Po, me shkronja, po. Ta një zëvënës. Ja, nuk është islam, e, mëre islam, po jo. Që islamit është komentan pjanini. Islamit për i penalit. Definitivisht, nuk e ti, po duke që prej zani që është ri, po nuk kam lidhje, nuk i për cili hiq këtu senet e juve që i bani atje, politikën sene nuk e për cili. Okay. Veç kur ndodhë në i rast, në i sen interesant, kupton si kur para disa... Gjithve që e patët atë rastin, një që ka me Mitrovicën, me Ashen Thaqin, e që ajo më interesej kësë të shatë u bo. Që ato me që të gjarja e këmë përcjela, ato në përmjet gazetave, për ndryshe nuk. Ti si me kanë Merkelit, i veç në gjarja të rëndësishme, se ndryshe të rasanës përcjela. Po që me nuk. Për ndryshe së fëmë interesan mua me. Kështu? Kësë kam i din. A i do një kong edhe një përshëndetje me që se ke i din? Kong. Cëllën kong se. Këngën më të mirë që e kështë. Zgjëllën një kong të. Pej kujna, pe cilët kong të. Zgjëllën një kong të për një. Për së di, pa më pasur që farë do t'jetë nuk është që kina i bashkëgje pa lidhje. A këptan që me thonë së pëndë gjojka. Okej. Edhe me përshëndes ty, dhe gjusë të juve, kësaj radios.
Edhe ka që edhe islamin e përshëndes që po komenton, se këm përshëndet asë njerë. No, mirë e bërë. Ta, falimi, thank you. Thu jelë, sun të regoj kush janë, Bekimi për nashkra. Bekimi. Pa u. Okej, falimi ndelit. Bekimi. Pasë sun të imojnë radio të Bekimi të ndalohet me një mu se kjo sigur të halo pa i pajësit zonat kjo edin. Kjo veqerën ja unë i kushirën kjo edin. Po, ka po, diku si për cilë ma shumë të gjona, e këtan. Bekimi është dosa për cilës, po po. Edhe qërë e lë, ashtë dhe unë po bëj pak hajgare, po nuk fajsohë, se fundja fundit ki shumë punë më të mesme se zonë për cilë politikën këtu. Apo në kuptan? Definitivisht po, tani edhe nështë ta është puna që jam pak larë prej, adin unë jetaj me një ven ku është, adin i ka komplet është kejnë vete, e kuptan, edhe ta është e për deri sa une mirëna me ngjarjet e Kosovës, shapo të kejnë në Kosovën e dua, absolutisht, amë sa mirëna me ngjarjet e Kosovës, unë rri punojnë që të shtetin ku mu të majtë, ku njëm të pa, ku njëm të e pa të ardhë më të e, kuptan, nuk mërë natash me për cilën e Për Gjermani, diçka ku mu së mdi sen ma atë dhene, kupton? Pa. është diçka së më interesan. Pa. Për muzikë, për sene, na shta po pak ma shumë se... Qatë muzikë e këtë se politikën e kini love. Po, na këtë jemi që është. Mirë, a donë me përshëndet i kanë? Përshëndet, a më në shëje hu. Mesh, o një kisha përshëndet krejtve, edhe i kisha përshëndet krejt njerës të botë. Aha, falë, ju më rejle në vetë atë, jo ty. Serio, e që të e një ufta. E këtë e në që shto. Okej, falemderit shumë. Okej, falemderit shumë edhe prej ti e natën e mirë, e kalë përshëndet. Gjithashtu, kalë është bukur, qasa. Ishim e Elen, e përshëndesim, falemderojmë për inkuadrimin e sajnë program. Jemi në zërat enigmatik, po presim, sigurisht mendimet e juaja, po presim ide tuaja, se kush mendoni që janë këta dy personalitete të cilët i kemi zgjedhur në zërin enigmatik. Okay, marrim telefonatën tjetër. Mirë se erdhët, përshëndetje. Mirë se dole. Mirë se dole, udhë. Përshëndetje. Përshëndetje, oh, bashkë avni, për që shi e laj. Falemderit, mirë, oba. A si në shumë të atë në dhe laj strema? Jo, jemi valaj, po, se di, asë po në gjena, së në ki po. Po, së në gjeta, për në latë gjeta, që të bëgjimi e ka shpërdohet dom, la masera për të inga, për shumë të së në gjeta. Programi i notës. O, bekemo, shpërdoj, o, bekemo. Tja, unë e ta qaj linko në vlo, mos e mu në shpirtin. Allah, për me që të ushtin, asë më në shpirtin. Avni si edhe lodhe si a kalove gjatë vikendit pa kësë dhe gjatë ditës. Falemderit, vikendi mirë, pa, nuk është që kështë e nëjë farloj angazhimi dishkat madhë, qështu, ma shumë me pushu, edhe me u bogati për që t'jovë, me ndryshu, pak jo vesh me tema me najtë, po hajtë ma me dishka tjetër. Ma dimi disponu, dhe gjithë. Qashtu që, me ndru pak, musë më bubaja, po. Se në tona radio të jo, tërës. Jo, gjithë me hongër vesh pite dhe lukhe pa hongë ka kesë. Qashtu që. Jo, po, atë shysh është interesante që tona radio të shqiptare, mirë bolë që po bojnë tema, po trajtojnë temat ndryshme, e bilet pak të këtu me pas një mundësi, hajtë më marë këtu pak me diçka tjetër, se dikush zdanë me folë për tema, po thëtë, jo, hajtë kam qef me lujtë që të me këshu qysh po shkëndroje. Ama qove linkën a bravo, i me që mi e bërshra doje. Qa e tezët më stanin. Ma qove. Mene janë. Kështë? A vëne, kështë, në ta më letetin nuk e di shko është tema. Êshtë loj, po. Po dhe falim dhe të juve që me paske pranu ftesën e Skype-in se e kumë përvu një 2-3 net nuk e një konë të kyqën Skype. Ndoshta, a dishysh, nuk e di pse... Pak me Skype po kemi të lashe. Është një fa probleme me Skype-in, për shembull, na e pranojmë adresën, po pa e mbyll Skype-in me hop për sëri, nuk po del si është pranu prej anës tonë. Nuk e di jo, se po ndërë. Dhe të unë e mashiti porzit, për një një ore. Po se që ashtë i pranu, unë e disa adresa së erdhen. Ma qitë që më këne pranu ufti, se në hajde thash pra hajde. I jëra, bi thash o gëzëll, shumë. O rritës. E për ti, be, e me bacasi, po marrëll me basët, ha. Bacasil, a do me marrë pjesë në loj?
Ngelloj me balë sërë, pa që shka me qishë me balë, me balë, se po në pjau, ka po t'i me halë, që shumë kanë fara ta me balë sërë. E ma sërëkë për shnija. Ngelloj që të qikën, apë janë, ja për njovë zonin, apë janë njovish? Hajde të në takshirë, më njëherë me balë sërë. Këshirë e balë. U si duket për një gazetarët, politika për duket treg më interesantë, se sa gazetaria. O, si ka do këtë është nga Tirana të keqen Lola, po kushë nuk po këtë ditë avlit. Nga Tirana të keqen Lola. Po t'ime. Lola, qënë për shambull, hajtë. Una? Për shambull, kushë me ndonë? O, bre, ndukët më zgabosh avni, nëse më gabim, kërkoj folje, shkjo është nga Tirana. Është rënjen, jo, rënjen sakt nuk e ka Shqipëri, po ka jetu një kod gjatë në Shqipëni. E, më mërmene që më nëse nuk ga bëj, kjo kyqe të zdo të shtune, më një radio toksore, më zgabosha. Qysh e ka emrin? E, po tashti, he, maj bedjo, he, hypse dë bravo, hypse dë bravo, hypse dë bravo, që do të këtë jale me balës. Kjo është balës, hypse dë bravo, hypse dë myta. Ha, me bati, me hepo bje, o do po mbjen men dhe që kjemen, sa pun mja qiru. Me po mja qiruar, e shkana e bikimin, e për një dhe makijato ato? Gjashtu në t'i qes. Qo t'i gjashtu, dhe me pes bikimin i më lajt. Wallahi, video e që s'po mbjen men, e bërna ja qeta aki. Ku e gjithë e bashkë, do ma vle burë, se që që duke ka hupi men në skajt. Ma që menë nëse ku më konë Emiliona Miftari. Hamdi falbre. Kusha? Po do këtë më sem të atë kafeneja, shaj, hamdi u. Ja, a, pedon zonin e dytë me dëgju? A, dhe njëmë, se ti më aty më përzinën shumë, o hamdi u, u bësa së një u. A, to jenë shpica, qëra kjo e tjetëri, hajde? Mëskori, me fatë Bajramin të gjithëve, i sholla zotë jo ka shpërbyrë të gjithë njëve muslimon nga qëri. Amin, jo, rëve. Dhe i sholla të gjithë, se të shumë Bajramin të gjithë, e ka shkuar, alhamdurillah. Mëson, këtë ndokët, mëllaj, kremi më zgabosha, vala. Oke. Nuk e di, unë veç më i mishenu emrat, që ka po i thutë. Më mërmeni që është mëllaj kremi, se kjo është edhe i Mitrovicës nëse zgabaj, edhe ka pajtu shumë gjaqe, do më thënë. Okej. Okay. Saj përket vrashtimit tina. Ma e shumë. Pa tibe. Me të rritën të shka? Ha? Qështë, lejherë që do përdo se s'kesi kërisë një. Pa, për me të rritën të shka? Ha? Pa, për me të rritën, pa tibe. Mirë, këndan me përshëndet, cilën këndan me të gjo? O, po i përshëndes kaj që aty, a ka nëjnë kush avni në lajstë e me, a ka dy gjusë? Ka, mirë, mirë është nuk është keqë. Që da është e në aty do dhe nga smanë kuku, lëllë, lëllë të qyqene ura. Ma? Shtu... Ma? O, kërë në rejtë e aty kakësën pjak me daudin, he, pjak ka i dakë. Ajde? Jakub, avni Jakub pas bo, në gopë, fa një minutë, kërkoj fole, ishë në parë publikot, edhe dëllë, vehem aty në program skenë edhe ishte këtë grua aty ku t'ja kupore oj fiza djora ku t'a lebu ha thash plak të kolësi forëtë e bëmë të kino ka me pak o me alta ku ku thash ka në të kam boli thash po pëse o parashin që me ti me amën fiz ka unë i mas marku do falim dore shumë se ty këndenu e le që i këmë shumë programa dhe në taunet okej atë ka koj në djes për prom që ma këtë, falemdoj shumë që ma këtë i komendë, se unë kom qenë që në në përmes vërëzion i gadi që ta është asko programa që ta jo. A ma me lajmin të dhe. Lajm! A ma këtë i ti përshimin, po? Po, frej studis ka qenë këto. Po, është që falemdoj shumë, përshëndes ty në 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 parë. Fillimisht, unë ju kisha përshëndet krejtve. Aha. E, falim di, a, që kja zoni që sen kja njësh me bala. Ja, jo, këtë e në tjera gjona. Mirë? Po, di, bo, si zoni njësh më qëton, e kum një dikon që të motër. E ke një këto. Po, jem një bindon të, e në gjohë të përnë këso për nese. Okay. Nuk omërën, si këto që pëtë përshëndes ty, kleodin e përshëndes e fërën. Ka së qutit për jashtë, nuk më një me bo e gore këtë. Ka disko sa të kemë për burë. Po,
kryetari i Drenasit. Apo vazhdojmë me përshëndetjen? Po, po, tash po vazhdojmë, Klodin kështë të përshëndes, edhe thamë Klodit përgatitur për nesër po mënë e tim, mi e nej, ndyshka, drejtojnë e mrekullushëm, bëke masoni. E si di veta që e shkrejti për vendit, e vallatët. E përshëndesëm bikimit, edhe kështu që nga një metën e... Po i përshëndetur atë dëdushi që ati edhe pse jam pak me gre, po i përshëndet gjithë aty që janë në live stream. Pak ata bak në ma shumë ata se na. Ta? Po tybe, mirë ko, edhe që ati më konë partje prama ishë me dërtet mirë, i kumë po disa dhe gjithë që aty që hinën, hinë edhe une, edhe kështu që po i përshëndes, edhe nësë është ari aty e përshëndes, e tam urtë. Ki fetem, a që është në zirësht? Jo, nuk pat në zirë në hesha se kom njetë me fituar, rrëratë, se se më dënu të ne bingo në këtu. Volen? E kështu një kongë. Shqeve të volen? Po? Po ti, be. Shqeve të volen? Një kongë nga vëni. Cilën? Një kongë nga të në prezeni në jo të ho zemrë, se u mëtëm të hongër zemrë, po. Tash asë pa du me papushti, po pa du e nga gorbetin, jo. Kënë s'kon vishë për Bekim Hasonin atje në shtetet e Kalifornijës, dhe me thanë, për gërbet një të shkën i kongë nga të në prezejni. Kongë historie, kongë burral, kongë... Do të zhërë... Jësë, me djarë, ashtë një me da bo, së ku këtë hoqë buke djallë. Okej, të da kongë? Nga të në prezejni, një në gërbetit. Të në prezejni, kongë gërbeti. Po, po, avne. Okej, do tjetë pas pak sasë. Avne, pa mojmo kështë ashtë në qëtë linku që ma ke qutim Facebook. Qatë je, po. E, o, bo, hajde respekt për gjithë dhe gjusit, kalen e mirë. Prejtë një dëdën pusë, që tash ku t'jena të ju kalëzën. Hajde me t'ja. Hajde me t'ja, të gjofshim. Tëllë. Ishim me tatën puce, me shumë emra të ndryshëm në vjen me gjitha ta e përshëndesim me krejta ta emra që në ka orë dhe në programe edhe me atat tjerë që do t'vin e në programet e tjera. Është www.radiobekimius.com është sajti ku ju mund të nëndesni e pjesëmarrja juaj është e mundur në mirë mbrëma përshëndetje mirë se erdhët. Mirë mbrëma përshëndetje mirë se ju gjeta. Faleminderit Ari, si jeni? Mirë faleminderit Avni, ti si jeni? Si po kalon? Ku më shkoj Qamili me? Ku më shkoj? Kush Qamil me? Kush Qamil? Qy qanone sa zhurëm bëna i ku doj që shkoj? Qamilo! DJ, arre në orte? Ama zemrën, ama zemrën. Ti e bajmë bashk? Bashk me të hemen. Si galove u lodhe, se zguzojnë a milon këtë kongat, se na e në halë live. A vëni e mirë kam kalu, dhe ja unë sa po më barova emisionin dhe përse ka pas shumë probleme teknikë sonde, por ka kalu, hajtë më, kalu, iku. Si në për të ashtu. Sa me përdo? Ti si jetë si po kalon? Mirë, mirë, nuk është kesh, nuk është kesh, ja kësho, vërdalisemi. Faleminderit, faleminderit. Sonde kemi 2 zëra enigmatik për këtë program. Edhe do të i dëgjosh ti që të në tregosh se kush mendoni që janë. Qyqa none. Hajnë dëgjoj. Spo divolej. Dëgjoj. Bajramin qilve, isha Allah zote jo ka shpërbyrë të qilve në muslimon nga qëri. Edhe isha Allah kërisë të shumë bajramin që ka nëzami bashkë. Ky mujtë që është simbolizim i sakrificës, i përkushtimit e disiplinës. Kusha kë? E njef, e njef, e njef, nuk e njef, shtrojët pyetja. Kë është nga politika? Nga politika unë të marrë veshit. Jam zero në politikë. Po ta është jo gjanë, kë është një politikan i njohur në Kosovë, dhe mendoj që duhet edhe ty me të kujtu, sepse ti je edhe gazetare, goce. Ti ma unë smerë me politikë, kjo është problemi e. E, po mos. Qa të të thot Lali? Është një prej politikanve të njohur, është shefi një grupi parlamentar në Kosovë. Avni, dhe gjo pak, unë nga politika nuk marrë vesh hiç, ullat e dingi në ty. Me falni, kërkoj falje për, po duhet t'i gjejmë këngët e dëgjuesve, goce, se... Besim pa i transmituar.
Mirë, a dëgjojmë edhe këtë vajzën, mandej na jep përgjigje për të dytë nëse veç kujtohen. Mendohuti. Okej. Po si duket për ne gazetarët, politika po duket treg më interesant se sa gazetaria. Kjo për shaka. Ka kohë që mendoj këtë lloj kalimi, edhe pse ka qenë shumë i vështirë. Nuk është vendim që e kam marr sot për nesër ose sa hapem mbyllsyt, sepse nuk është e lehtë të lësh profesionin e gazetarit, për cilin ke investuar shumë e shumë kohë. Megjithatë, arsyeja sepse e ndërmora këtë hap, do ta shpjegoj me një thënie ose një citat të një gazetari të njohur britanik të BBC-s, i cili ishte në kulmin e famës së tij të befas e le gazetarin. Kjo është edhe i qike juaja, po nejse dhe pse jeton në Kosovë, vepron në Kosovë. Kjo është në zgaboja Alma Lama. Nuk e di, unë vesh mu i me shkru. Unë jam i pa ditur në këto qaste. Ari? Nuk, unë se kuptova se si funksionon kjo, sinqerisht, sa po u kyqa, sa po baro vajtë kjo, s'ka problem. Exakt, mirë ke bërë. Mendova të ishin urime për shëndetje kështu. Jo, kemi qik lojtë, androjnë pak stilin, a kupton? Mos bëhemi. Kurse ai politikani tjetër mua dalë si Raim Ajzës. He, është i Kosovës. Është e ka një mjekër kështu te e ke parasysh një mjekër kështu stil italiano atë. Memlik Rastici? Çiçi Azia për men italian të kjo ta thot një ide më një herë. Ashtë ai? Ka shumë politikan të di. Kujt di, unë me shkrujt po shkruj, e në fund programit ju tregoj të gjithve. Okej. Okay. Çeshtu është. E ça fitojmë tu në një lavatrice me ngjyra? E jo, këtë e kemi pa ngjyra. Domethënë ajo që na ka mbetë prishura. Ajo që është prish, që sa ditë që s'po arrim ta rregullojmë atë do e japim shpërblim. Ha, më thuaj. Kë do ta përshëndesësh edhe cilën këngë do ta dëgjosh? Unë do përshëndes ty rreth parë me familje. Faleminderit. Dua dhe përshëndes drejtorin e kësaj radio, Bekim Masani, mikun tim, e përshëndes e familje ti, si atje në Amerikë, po ashtu edhe në Kosovë, ku i ka. Përshëndes gjithë dëgjuesit e kësaj radio, pa haruar atë rebelkën e Shqipërisë atje, ja ha zemën ja përzime teme, me familje e përshëndes. Lemza, hajdete. Edhe i them se shpejti të shifemi aty në Prishtinë. Hajde. I përshëndes gjithë dëgjuesit e radios tuaj. Faleminderit. Edhe do doja një këngë nga... He. Ta në marë si e kishtë ajzë, s'pëm kujtohesh. Hmm. Në ndje kisha, mi ke botë rrut dalë tani këtu. Qëqë, a minone. Nga Nexhat Osmani, zemrën tënde. Nexhat Osmani, zemrës tënde, okej, do t'jetë pas pak qastesh për ty. Hajde, gojshërbet. Hajde, mis buzë qeshja. O goj shërbet. Okej, këng gurë beti ishte ma herët, tashti ju... Qamilo, se gjova Qamilin që dhe ty, aj, mos arroj Qamilin mos e kuku, qërë mu pastaj me se, qyqë që anon e qyqë që në regull. E përshëndet dhe Qamilin, gjithë dhe gjuhës që të ty janë përshëndetur për zëmësit nga na ime. Falemderit shumë për pjesëmarrje, knaqësi që po bësh pjesë e programit, edhe knaqësi edhe për mendimin e inkuadrimin e gjithë shka që ka dhatë për këtë program të sëntëm. Përshëndetje për ty, disponim të mirë në minutat në vazhdim, nëse do të më dëgjosh. Falemderit shumë. Ska që. Të uroj emision barë, pun falodhja. Falemderit, shëndet. Natën e mirë, mirë dëgjoj. Natën e mirë. Me Arin ishim miqtë dashur, e përshëndesim duke e falendëruar për inkuadrimin e saj në program. Ndërkohë në Skype kemi tjetrën, telefonat që është në pritje, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë mbrëma, përshëndetje. Mirë mbrëma, përshëndetje dhe ty. Oh, që va fjetë. Vëllohi, hish, kur shyesh. Pesha. E, dhe shkë. Kitë bongë. Të në dhe shkë shkëllë kom të kalit, vëllaj, të përgjë që s'bëbë punë. Qëka s'ndodhë se kalit që t'ka... Pa që pe qënë dhe gishtën, rëgove pe qënë gizë dhe kom me që s'bëra bëjnë punë. S'ka vës faj. A mësie. Mirë, nuk o keqë.
shëndetën mbi të gjitha popullin. Çdo popull, çdo kryetar, çdo ministër në botë, unë i Musa 70 vjet, kur nuk ja ka bën me gisht popullit. E ai pe ja bën me gisht. Po, dhe po. A du të me gjithë na i zonë që t'ashtë da? I gjinë e dë, që t'ashtë i kalëzë. A pe lëshojnë porin? Hajde. Kërës javni. Të kërë. Ky muj që është simbolizim i sakrificës, i përkushtimit e disiplinës. Po, nare, si t'bon e, ndërë me ndi krasniqë. Si t'bon e... Se me i ati i nale si shpesh. I e ka pe i partista. I. A si të bon e edhe i partista, e ashtu. Alberti, po thët me mle pishkruim që të se në po harraj. Jo ti vështë që apalzove e mi grupi, shefi grupit, mjekra, kravata i rrë, njërë. Unë po do të minimu poplit. Knan ka pak, pa knun. Jo i lahikis ka knuni me. Jo, a të cikën? Që e më zonë? Gazetarët politika për duke të tregë më interesantë se sa gazetaria. Kjo për shaka. Jo, ka kohë që e mendoj këtë loj kalimi, edhe pse ka qenë shumë i vështirë. Nuk është vendim që e ka marë sot për nesër ose sa hapën mbyll sytë, sepse... Nuk është lehtë të lësh profesionin e gazetarit, për cilin ke investuar shumë e shumë kohë. Tri menime i kam. Tre. Pinjona, pinjove, tri jam të si edhe njona. Ekziston dhe ke tri mendime dietarve. Jo, jo në faktu në sa ngova për herë të pa, nuk e ngova ma herët, dhe me dhënë tashtë piqa në radio. Okay. Me sefëm ka shkuen mendja se edhe këta zonët enigmatikë dhe jo i bëni pak si me provokime, mu më dëkë në fillim së kërëno kjo moderatorja. Volen? Fillim ka shku mendja. Shrejve të volen? Po? Që shkaj të fërë, shrejve të fërë në të gjallë. Dhe është qutit për jashtë. Nuk mëni me bua e gore këtë. Jo. Hajde ja. Kjo ka shkri e publike, për që kanë shkri në dritat. Jo, me ndova, në fillim moderatorit, që ka e më kjo? Klodi? Që me tyje. Klodi. Klodi. Klodi për shkri me në tep para. E dyta të Alma Lama, dhe të treta të... A ku zemë e përmen grunën a i kujna? Grunën a i kujna? Po të garantë kjo gruën a i kujna. Të gruja Milaj Mzekës. U, ajo, që s'ja di emrin që asaj. S'ja di emrin asajre, nuk e di emrin. E cëllë për... Të trija zgjellë të njënën dhe. Për shkruj Klodin, se të Klodin e thetë parën. Se mu në vërtet zonim ka ardhë, minë e rënë vesh që ku zoni Klodit. Okej. Okay. A ka thonë a i kush jo? Dhe, po e ka thonën. A... I dyti. Pashtë, hipim për 30 budalve dhe arkanë që lo një meqë. A dit me lip në i sen mas rami. Ndash në i konga, ndash qa bëdi ju në. A jepni? Jepo mek. Një konga i kisha lip që të vjet i bona, sa i bona 28, 29 për vjaz vet. Me me. Kur që të... Po po, kur që të punën, shka i ka thonë, dhe ma ka ndrije, se ka mund me ditë. E përzishin me ato gjithë, pa bodalëja. Okej, që ka i ka thonë Dema Kadris, pe i kojna me da shumë më djallë të këtë kongë. Po qaj që jo konë që atë që i ka pa? Garantja ka kalëzën e i fore. Pa e pasën e ka qitë në kongë. Po, ja sigur. Pa ne, mështë marko që ja papsira dhe tjerëve. Okej, falemderit, shumë falemderit. Po shëndes, natën e mirë shëndet, qa. Alberën e përshëndesim. Alberti, si zagonisht, happy qështu. Falenderojmë shumë për inkuadrim, i të shirojmë disponim dhe artim të mirë. Në Viber kemi tjetër në telefonat. Mirë se ardhët, përshëndetje. Përshëndetje. Falenderit, mirë se ke ardhë. Mësë përgjë. Si ke kalu? Mirë, falenderit, dhe së mbi kazanë. Falenderit, mirë edhe ne, nuk është keqë. Në pasë mirë. Faleminderit. Resmije, i dëgjove zërat enigmatik për sonte? Po. Qa da mërmenja? Kush janë? E Klodi. Aha. Në Bekimi. Klodi edhe Bekimi.
Okej. Okej. I kemi shkruajt. Mir, deres mia. A don me përshëndet i kanë edhe me dëgju në Kong. Një përshëndes në gjithë të gjithës, pashë të jubën, në Bekimin. Pa? Një përshëndes jashtë. Mirë. Cila kongë dhe tjetë për ty? Kënga nga Sëvduraj një mi zemra. Sëvduraj një mi zemra? Pa. Okej. Një mi zemra. Do jetë pas pak qasë të shpryve, falemderit shumë për thirin. Falemderit, ka që fështë që mirë. Gjithashtë do dhe ju ka lëfshit sa më mirë, mirë dhe gjofshim. Falemderit, tongë. Shëndet, unë tongë, gjithat mirat. Mishë të dashur ishim me Resmije, ne përshëndesim dhe falemderojmë shumë për inkuadrimin e saj në program. Vjen në Skype, Bekimi, Bekimi jo shefi, po Bekimi tjetër. Përshëndetje, edhe kështë një varshevi, kështë po. Në mirë, ja, argat e thjesht, në mirë më ardhë, Bekim guri nga Ferizaj, nga një lagje e Ferizaj. Nga një lagje e bukur e Ferizajt, bukur shumë. Si të kam, si jem? Jo dhe aqë mirë, sa dhe doja, por s'kem që farti bëjmë, po eshtu me dhe kështu. Dhe si jem, ja. Jete tilë, u, mirë, ja. Si, e përdeqë më shumë, tedi. Po, është naltë punë, lafë e qështë. O, lashë qërë që jemi. Amin, amin, amin. Janë dy zëra enigmatikë, që me të thonë ti mërë bekim ty. Vëllaj ty me talë shumë Michael Jackson e ti e gjenë pa. Ja, ja, unë në ngojë, ato si di, këmë dita i di, po... Okej, po bëj. I pari, zëri maskullit, është deputet i parlamentit, kryetar i partisë a shkallive të Kosovës, Danush Ademi, okay. I pari mashkull. Kjo është 100%. Dini 100% edhe ju ka folë këto, e kam dëgju në Ferizaj në salën e sporteve, kur i ka folë këta fjallë. Edhe vajza është, ka qenë gazetare edhe kangëtare, për tash, dhe me thënë, shumë frika kalu në politikë, Orinda Huta e Shqipërisë. Do më thonë në me mshelë radio në pejqë tashtit e tutje. Nëjës? Djetarë në. Cool. Qa përme? Po në po. Se dikush po pret aty, edhe si di hitës marveshën politikë, pret, ja shkru në dikush privat, edhe po e di, e gënjej në aj, ose ajo, prap e thët gënjej qëtërën. Ose, ja thot, unë nuk i dëgjoj, s'di politikë, po qa po mërë pjesë atërë, vishë më të dëgjuzoni edhe me traj dikush, më dha, këto, do të mërë më ndu njeri, o e qëllon, o se qëllon, nuk ka këto, po në qëse nuk e qëllon, që kime thirë, arni qa thirë, qësisi, që me thirë, se këtu nuk është kime fitu para, jo, edhe ha, qëllaj, do të me di, po se di e sakt, kështu që këtë më tash, ma si thashon tash, di krejt, po në duke që, po gjithësit, i bëjmë, po du me përshëndit, Linden CH. Fillimisht unë ju kisha përshëndet krejtve. Po. Çu dil po. Linden shërbet goja i qatë. Po do inshallah është dëgjuar dhe le të them se nuk e di pse ma don veshje me dëgjuar ata çik. Okej. Faleminderit. Gjithatë mirë aty edhe femrat e bukura që do të sjell. Faleminderit. Çu dil. Dhe është qudil për jashtë, nuk mëni me buaj gore shtë. Oke, Bekim, falemderit, kongë së më kërkove? Apo, na iku. Mire, përshëndesim. E rrimir presim sërështë të ri inkuadrot, po mënej, të nashkruaj në i këngë nëse veç dëmë, ta dëzhoj se me u inkuadru për një kongë e di që Bekimi së vjen, po mënej se e din që veç me një shkru në muna me lëshu kongën. Është programi on air në valet e Radio Bekimi USA. Ne jemi drejt për së drejti, po vazhdojmë akoma të ju mirëpresim, po vazhdojmë të jemi në shoqërim me ju. Ti mirëpresim, mendimet e juaja, kush besoni, kush mendoni që janë këta dy personalitete, personazhe, zëra, enigmatik për sonte.
është Skype i Radio Bekimi USA dhe Viber plus 383-44-888-698. Ne jemi drejt për së drejti, dere në ora 00 pas mesnatë, jemi në live stream në Facebook, po ashtu dhe në web faqen e radios. Në thirje kemi telefonatën tjetër, vjen Islami. Mirë mbrëma për shëndetje, mirë se kjo ardhë. Mirë mbrëma për shëndetje, mirë se gjeta. Mirë jeni? Mirë jam falimderit, ka po vrejt në shka të mira? Po jo, sti, që me thonë? Fëjnër në travet me tonën në semi edhe më mëjë për një lisë e për një drunë e shtë. Mire kite, mire kite, mire kite. Për të, si e? Mirë. E, anë i shumë i se, unë vëdollë që jam. Anë i dhe mirë shumë e, të hongë shumë e të kështë kështë, po më s'na vërzi neve se, për nështë u vëbohë. Kem nevoj për arsim e do këm, dhe infrastruktur. Qasi, qasi, qasi. E, lëmë bofësha për ty, po shumë e shumë nuk po mund një aqilu kësaj infrastrukture e as institucioneve. E, Islam. Ai dëgjova dy zërat enigmatika me dikshullën e? I dëgjova, brav ne mua më do këtë sikur në që ata dy që janë. Sikur kush janë ata dy? Bash që ta dy janë. Vesh du të emrat mjë avdit. Pa që aty në që ti cekas aty? A, nuk e ti që më ceke? Njona mu më do këtë që ke ish gazetore top channelin nga Prishtina, tani zëllën se qeverisë qekut, e tani deputete parlamentit Kosovës, e dikur në e pavorënë, e dikur në ambasadorin në Itali, Ol Maloma, edhe i dyti më do që kja shefi grupit ose gripit parlamentar për dhe thësë. Gripit parlamentar. Okej, aha. Që u ku minister i bujqësis, e knena reper, e knena për të ka e për lëpë, për të i krej profesionin, oj. Cili, që shë ka emre? Me më likras një që. Ti që ashtu pëmën? Që ashtu pëmënën? Më do këta është, nëse kam ka bim di qka pare, di që s'hupi rrugën ku qkemi more marrë plot. Të plot e ki, pa problem. E, që ta ose. Okej, okay. E i shkërujdom që ashtu që është po thutim. Të kling, e, ta është ta shonë dhe në fund që apëbët. Kështu, da më tregon... Hajdu më. Këndon me përshëndit, cilën kam dhe me të që? Këndon me përshëndit, du me përshëndit dhe në spori, pikspori, ty, e? Në spori, pikspori. Maspori edhe pikspori edhe në fillim. Që ty e, po ty në momentin që inkuadrumin atë din vetëm veç për shëndetun, se mas të që dhe je drejtus ose një kosin e misionit, e përshëndes të në i përshëndes gjithashtu dhe kolegën tome. Fillimisht, unë ju kisha përshëndet krejtve. E që më në shkje gazona, mos në përzik të në fjallë burra dhe. Tjetër kanë? Dhe në familje toj, përshëndes Bekim Hasonin atje në Las Vegas të shtetit Kalifornisë të shtetit Bashkurat Amerikës. Po ta me da bë një pytje, 170 km për Las Vegas dhe din qka kohë, avni është një diqka shumë më rëndësi që është diqka një të merri vërtet atë. Është ajo, që është ajo farë elementi që shi thunë tash? Është elementi, është një diqka... Po, a i fa prrrr, shto, a bedin, që i zguzojnë me galu kërgjofi anina. Kus po thujnë, trekon që Bermuda po menana? Ta, jo, së di, që shi thujnë. Ja, trekon që Bermuda po kënina, te atë i vjen të natonë në këtonë. Gosmani... Ja, kjo është, ajo është Lugin e Vdekes, se është vendim ma i nakësën gjithë nështë. E po ta menem për tjetë nga pëshë që njerim të sotër në në Ani, hajtë se të një më në thënë i kush, po më në të më boj meqëm islami. Jo, islami është i meqëm vetë, a i nuk ka nevoj mund. Ups, me falni, thot në aldet. Islam, në mjëti që kjo YouTube shumë po blokan. A më unazën dhe qka zi qka për ty e për mua. Ty kujna e la unazën, po kush kujna së di qa se u boni. Të di, mua është. Se dish, po më veç gripi që ta është ndosë, se është ndosë në kushtë. Po thua, po dyshe që veç që gati më martu, po nejse.
Kush? Çështë ja? Me të njime e kam. Ja? Jo ti se une e ka pas puna jam. Jo, vëllaj avdhe njerë nuk është halo njerë puna nuk o kërkon. E i shala e kije edhe i kije burimet e sigur ta. Për ose mirë informu më je se si ti e që ashtu edhe unë e beli valla pelshajn lerë. Unë i kërë kërë që kam veç pelshajn lerë edhe s'pa hargjaj karburant. Po, pe i shako. Mirë. Ashtu ashtu u bo njerë në nëzët. E, për shëdes më së janë, nëse për me përbëj palidhe, për bo ma për monëton. O, shëndes gjithë telefonotat që jeshin prej cokit dhe të bekimi, edhe të bekimi për orin për shëndit Moskvit, po bekim tash nga njerë nuk pajtuna, po për qëta dhe egzistën në debati. Ka njerë për nëjse debat po bojnë, në? Se një ka një jena. E përshëndes gjithë dëgjuesit e Radio Bekim USA kudo që janë dhe kudo që dëgjojnë këngën do më ndëgju nga Bajram Abazi isha në vetmi. Bajram Abazi isha në vetmi për ty pas pak qanë sërë dhe tjetë në transmitim. Shumë faleminderit, atë notën e mirë, mirë dëgjofshim edhe tani 2 vjet ku mbolë bim, kështu që mund me të ardhmën të ardhmën. Në 2 havera të mitë atut. Po, hajde për hajë në koftë. A të fatin nga Parisi edhe Mirin nga Lozon. A Mirin ma përshëndet fort kur të shfalsh me ta. E më lasat ku folen me zdi që atëherë kër e ka pas pa unë dhe. Më falë, Bajram Abazi, konga? Isha në vetëmi. Isha në vetëmi. Falem deri shumë. Dhe dhe gjoshëm, a? Mirë dhe gjoshëm, gjithat mirat. Shëndet. Ajde, se më shmalësha Ramiz Ladrosin që u dili ashtu. Që u dili për jartë? Nuk mundi me bëha jori me mu. Hajde, hajde. Ishte Islami, ne përshëndesim, falenderojmë shumë për inkuadrimin e ti në programit e shirojmë martim e disponim të mirë. Ndërkohë në Viber, duke që kemi telefonatën tjetër. Mirëse ardhët, përshëndetje. Mirëse dhejt, përshëndetje. Faleminderit, kush në lemrohet për dëgjuesit? Po duk më prezente u qatë dhe me do. Po, veç muj me tabo. Pa hajt në ale? Jesës pon po në në kuqa. E të pasa, poj, shma në pon të. A du të mëshme, që du kush jam? Më lajmë! A të më lazimi ja? A ma më lajmë? A jemi lajmë ja më lazimi? Më lazimi? Mirë se jërë dhe. Më lazimi. Ta është kërës në e pëmra këna mi thonë Milazim edhe Milajim. Milajim! Përshëndetje. Faleminderit. Mirë se jë e gjej në radio. Jam Albanë. Albanë, ca katëri, si ki kalu, qëshë Prizreni. Dhe të i treja fora mas. Okej. Edhe odash, në përkre. Super, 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 super. Sonte është sonte çiçë ka marrë me papuçë që tash ai çiçë. Sonte kemi 2 zëra enigmatika i dëgjove. Në kush janë ata zëra? Në lajm jam në lajm. Dëgjaje. Ma çamë do në përmes zërit nëse mundesh me jasë luajmrin, jo, seriozisht po flasim tash. Mas bori me fat Bajramin çillve, inshallah Zoti ju ka shpërblyer të gjithë në musliman nga Algjeria. Dhe dhe ishë më në kërësëm dhe shumë bajrami që ka nëzami bashkë. Këj mujtë që është simbolizim. Kush me ndonë që është kë? Në së në fatë mërë se di ju. A nuk e di, unë veç më i me shkru dhe imë fund të emisionit e imë fund mjë kalzu kush është. Vala, e nuk e di. Sa me dhe? Patë. Sa me dhe? Mirë. Se i di ju e shkrujtëm. E këtë qikën apë njënë dhe qo? U si duket për një gazetarët, politika për duket tregë më interesantë se sa gazetaria. Kjo për shaka. Dhe una? Jo, ka kohë që me... Kush me ndohër? Dhe una që rreti. Okej. Që rreti. Në regullë, kemi shkruajtur. Ne të falemderojmë për pjesë marje. Nëse ti donë një këngë, e dhe gjojmë për shqiftë të ndin edhe një përshëndetje. Po së përdu me përshëndër të veç të pare, po së përdu asë ka unë veç, po së përdu me dëvërë në më shakër dhe në më banë. Dhe është qudin për jashtë! Qudin për jashtë, nuk jam të së përdu me për jashtë. Mëni me bua i gore këtë. Aha.
Kan. Ha? Kan. Kan dërnë me përshëndet tjetër, përveç mi e që s'po dërnë me përshëndet. A më me ndalë telefonin pa përshëndet të eksparë të ju. Faleminderit. Kam dire, respektu. Përshën që të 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 Edhe qarë që ta i përshëndes krejtve. Edhe i kisha përshëndet krejt njerës të botës. Edhe në fund, i kam të ty që i kisha kongën isha në të vetë në të jared më zëri po mashtot. Okej. Edhe qa për nazën, ku i tja kisha dhënë të jabat në di? Qile në nazë? U nazën e në gjatës monita? Unë me lonë në nozë se kam njetë, se s'kam një e kam për veti. Unë nozë të shpinës kësi po flasim. Kam morsë ato? Unë nozë atë shpinës, o ti djollë. E dhe të shpinës me ta morsë ato? Jo, me ma morsë të shpinës, atër e jesë invalid, nuk me i me lëviz. Po në asë njënë e invalid, ta njënë, ta morë me unë nozë në 7 majtë. 7 mëdhajetën? Okej. Po. Mirë. A banë? Bën, mërqysh zbën, ja bën, ja zbën. Edhe nëse zbën, bën. Edhe pasi për bajka? Që është të që? Okay. A ka mundësi që më marrë kongën e... Ani Brani, po Lirion Zenejla, e të nëmë. Lirion Zenejla? Lirion, po. Liriona, Lirion Zenejla, Zenejla, Ani Brani. Zenejla i mbjemre në ko? Po. Okej. Okay. Zenilaj, Ani, Bere, Ani. E pas ka emrin Lirion. Mire hiti, apshës. Lirion. Po, Lirion, a Lirion. Kë djali na e qëtë YouTube-ën jashtë sistemit, po hajtë. A, nësë të qëtë një YouTube-ën jashtë, shu njështë të pasë bëshirë. Jo, jo, shka lidhe se ashtu kështu kong t'i bjen me ullë shumë asit përfëndën live streaming, kështu që në regull dhe lëshujmë këtë kong, se dhe mund pëlqenë. Dhe shumë të botit për qënë të ju në pas të du me lëshu që ta me... Po unë e lëshaj mëre, o zëtë një unë e lëshaj. Po bëjë shako. Falim dhere shumë për tirjen. Alban, Alban, Alban Zeza. Apo më dhe gjën? Allë, më lajmë! Bu me lajmë. Me lazëmi jo, ama me lajmë në të dhe. S'po nga dhe gjënë. E presim sërish të riprovoj, po më nejë s'kem shumë e pritë, se veç e përfundoj, me përshëndetje me kongë me të gjitha, kështu që falemderojmë për inkuadrim. Atere, shkojmë me telefonatën tjetër, përshëndetje mirë se erdhët. Përshëndetje mirë se gjitha. Na lajmë rohet? Bahria nga Mitrovica. Bahria nga... Qka ka tre nat Mitrovic? Qa ka me pas kur... jo, kur që anë gjo, si shdo. Si shdo e në s'ka di shka dhe qatë. Për Mitrovic në të shka? U di gjej unë gjo. Mirë, s'ka tre. Gati hula di qka. Ja, rruje shnetën, se dhe vijin. Mirë, kështu më trego, a i dëgjove zërat enigmatik për sonte? A ju? Thamë drejten, jo mirë. A do mi dëgjove dhe njarë? Po, a ti dëgjove pos... Po, provo, fatin. Nga e pari, i pari. Mas pari, me fatë të lejme kuptimin dërmet njerësve, besoj se ma shumë se gjithmonë në hapo me menu jo veç për vetën, po me menu edhe për tjerë, me menu edhe për vlasnik dhe për motra që jetu në gjendje ma të shtirë. Me mendu për gjitha ta njerë që në mesin ton janë shumë, për të varë, për bënjatë, për dëshmorë, familjet dëshmorëve, familjet e invalidve, për invalid të luftës e për shumë kategori tjera që në mesin ton janë shumë. Ola, vinat të aidi. Ja, vetëm pak, na prit, ljudim zëtë Rejakob. Po, ba... Në thuaj. Nuk jam kumë... Kërrejt kështu sigurt, po duke që është Mimli Krasniqi.
Okej. Pe shkruajm çashtu. Kjo çika? Po si duket për ne gazetarët politika po duket treg më interesant se sa gazetaria. Kjo për shaka. Jo, ka kohë që mendoj këtë lloj kalimi, edhe pse ka qenë shumë i vështirë, nuk është. Zdi, për këtë s'kam kurfar mendimin. Shtu si zopo më kujtohet, po s'po mujs në emër s'po jam fort të sigurt, kështu po e lo. Po hajt një emër aty këtu, ili. Jo. A, se ke noj. No, s'kam. Tu, po ma mërmeni, ma mire, qabni. Okej, ma mirec. Atëher, një përshëndetje dhe një kongës, në bete gjatë tjetër. Po, të përshëndes shumë mëni me mbor familjen. Faleminderit. Ku do që e ke, respekt në dërum. Përshëndes gjithë dëgjusit e kësoj radios. Përshëndes shoqërin time. Përshëndes familjen time. Mm-hmm. Përshëndes motrën time jetën. Dëshiroj çdo të mirë në jetë. Mm-hmm. Kjo është përshëndetje. Bukur. Kënga? Kënga... Po, di, mare, si të temë. Letë shkon diçka nga motrat Mustafa. Motrat Mustafa, për shembul. Për shembul. Hajtë, ajo, si është ajo nga motra kusherina. Okej. Okay. Do tjetë, besoj që pas pak për ty. Okej, faleminderit. Faleminderit shumë edhe ty për inkuadrim e të përshëndes duke të dëshiruar që t'ja kalosh sa më mirë në vazhdim. Okej, përshëndes shumë, një punë palu dhe darë këtim e dëgjusit në mim. Natën e mirë, qa. Faleminderit, natën e mirë, shëndet. Të dashur mi që shim me Bahrien nga Mitrovica, ne përshëndesim dhe falemderojmë shumë. Ndërkohë shkojmë në një telefonat tjetër. Mirë se erdhët, përshëndetje. U mirë se gjitha, përshëndetje dhe për ti. Po si e o zëtër Jakub? Po, jamërë mirë jem, po ku jetë e lukë që me bo lukë të anë. U në gjithë lukë e ku më bo vla jemë, se ka më në përsefte. A ne edhe në politikë dhe në nështi. A, s'ki. A më i njofte këta dy zona me që e potë lidhen qele dhe te, edhe i keni. Për qatë porin, me ndërua si kje aja Gjibova, Labira Tahiri, kantori. Okej. Për qatë dyten, aja Loma Thith, Loma Drejt, Olma Loma, që shvistërën. Okej. I shkrujtëm Labin edhe Alma Lamën. Bukur. E me përshëndet i këndë është ta sonte, me dëgju në i këngë, më të s'kemi dëgju ty pës të pyta asë që shje me shnet, asë që ke boa, që ka të reja. Vëllë që fanë sëmë vejtë, edhe hejtë respekt së më të gjë. Në ke dalë, në ke dalë, dhe ke dore. Në adresa lëtë, kënë së pa më gjënë, që të gjë të më në fëndë. Mu është kolaj dhe më qëtë. Mu është kolaj dhe më qëtë. Shumë faleminderit, zëtë Jakub. Përshëndes edhe ata shëshnin më esme ta tjetër dhjet nështë ta nësi bin kjela ta da agima ta i dhira ta agimi ka qen edhe i liri ka qen veshti ke mungu a dhe nazi po ka mungu a përshë ma në fund a përrepen e ma në fund na erdhe dhe ti e kongt kur mingu për sabove që të kongt kishmet ka tesli ka tesëllis që atër dikon kur qohëm me falë sabahin dhe sabah para sahotit nuk vënohen shumë si të përfundojmë me telefonat a me njerë fillojmë me i transmitu gjitha kont në qëtë në jetë shoqet kështë i vugit dhe me po për shumë i malë shëqër tërvadikot për shembol cilën Shqipërinë e dua për shembol okej edhe që tot mëromën, që tot politike, si që fjashme që ma qepë, dhe më ngërmu atë. Okay. A të një zonin? Kujna do më janë një zonin më? Që këj mëromën që i përzanë,
qëpin që t'jash pe luje. A, kë qëpi që t'jash pe luje, kë djolli është shumë problematikë. Dhe është... Shkërka më kej forëtës i fëqinis. Po, qështja, kë ka forëtën e fëqinë. O, bashkë e zdi më morarën me këtë palitin. Forëtë e fëqinë, Adriatik. Po... Bashkë sonde ja këmë pastu njo ti dhe me politik. Ja ke pastu njo? Po se përnajmë shetë dhe shkullat dhe e tja që e thasht që kja o politik. Okej, okej. Super, E përshëndes edhe ato unë dhe të ullet pak dhe të filmet dhe ta analizat. Kjo se rëzisht e vërtejt. Po, e di, kom dëgju pak. Shkullë në vrinë. Në vëri bashkë ata me 150 dolta e kam... Kam dëgju pak për këtë farpune. Bashkë në qatë lojtë e në i lojtët më të vorërë që kanë qenë, edhe shkurën kë kam qenë ma mirë dhe të shpengurë dhe të hupli kanë. Kam dëgju pak. Po ishala i regulon, për mëne i ndrën menjën, a nuk i di e këti. Se kë e koqështë? Ishala ndrën menjët për mirë. Përnit përshëndes për gjitha kërëmisioni një të njërë. Zëmë përëm dhe gjithashtë. Përshëndes një njërë gjithë dhe gjithë dhe të fërënus dhe Stoj Radio. Zëmë përëm dhe. Rritori, Stoj, natër e mirë sukses. Sukses edhe juve, mirë dhe gjopshim. E përshëndesim zotëri Jakupin, falenderojm shumë për inkuadrimin e ti, e i dëshirojmë markëti me disponim të mirë. Wow, e më vera jeti, përshëndetje, u e më verë. Përshëndesim, është duke na dëgjuar vera jeti për momentin. E përshëndesim. Po, kemi në Skype tjetër në telefonat, okay? Mirëseardhët, përshëndetje tuti. O, pagat, përshëndetje. Po, ku je o tët? Bëlla, umita të spitë, të përzita natë, pa shazu. E tut, e tut. E të pagallë, pagallë a gjolli. Qysh je, qysh ke kalu? Mirë, dhe dhe së verë, si tuti ma. Qka gotëre? Sa e ndëllë pënoja të hitë të shëti që do treja platë, bete rejtë rritë për pasë. Ani, mirë. Sa e shalla hitë, fa këtë pagallë, si më sma cilë, si jo më kërë me pagallë. Si beluqë dhe i bëta poli, njerë pashkuku, pashek një po së kërë parlament, së po fëjërë. U bo me parlament këto. Se ngu së në benim që pashkë në kusele ti. Ok, të të jajke. Mirë të jemi, e? Mirë, falenderit shumë. Kështo, a ke... A i ke dëgju zërat për sonte, zërat e një mështë? Po, unë për a gjollë, me ndaj si Memli, kërë janë smi që ojse kështë në ku kongën e Memli, të ja, ojte Memli. Okej. Edhe ka qenë, kërë më konë qashtë në gjithë ritmi rrugë, zukon të përnatën. E një dhe e live e lëkshme. Okej. E kë qika? A për këtë vojzën me nëjë si Klodi, si sa i Klodi. Klodi. Okej, okay. Okay, daj të pagallë një kofë në gjimë. Ani, Klodi, te Klodi, edhe dhe. Tu te, një kofë a dyja, sot mujna ishë më stanin. Jo, hajgore, po bojme, dhe në këtë mes, kështë në shkom në orë dhe në dhe pime, ka një kofë, dy sot në përqe. Sot dush, tu te. A dhënë me përshëndet, Ikon? Përshëndet të të shumë shumë. Përshëndet familjen të në shumë shumë, përshëndet Klodi. Unë ju kisha përshëndet krejtve. Aha. Mësë dhe atë betë përshëndet kupi arë. Mësë dhe atë betë DJ Chicken. Edhe i kisha përshëndet krejt njerës të botës. Aha. Përshëndet Klodi shumë se kam dëmruhte. E përshëndet edhe të bekimin. Në këtë bekimin, që pa të jemi në këtë bekim Hasonin shumë, edhe këtë like të rembe shumë bekimat ka, a këtë Kosova ka një bekim. Shumë bekima ka, shumë, këtë Kosova janë bekim. I përgjëtet, edhe gjithë i përgjëtet, like të rembe që janë nga zemra, që në zë dodin të familjen shumë, se e këna një dodë shumë të mirë. Edhe islami, vëllatë që kërë më starë, a këtë bëti kështë nërbos parë. Kush më ka bu nërvoz, aman, kush? Ngulko për dhejët e rajtë. Gjeje tuti edhe një më kalëzëm edhe shkojnë a e ngrejmë vështë.
kur prisi kira me shku në rrethën qalin mas mire në kam bo në luan për një me shok po shumimi e respektaj si vapa shë zotin kam shumë respekt në to pa tjetë gjithë kam edhe ty edhe edhe Benushin, edhe Fatin, edhe i përshëndes gjithë në pëllatët që i kam shumë shokët mi, edhe Drenushin e përshëndes ja hozëm, dhe gjithë dhe gjithë të e këta i ra, në të arrojma një tushin e përshëndes nëse nishtë të si shumë, ta, përna që po e të në angut, ka po të fola shumë për përne. Ka. Edhe me kongë, në kongë, edhe tatina dhe, të gjolli që po pëtë maherë të ati këntuarit dhe se të ama zemrën, ama zemrën. Tuti, pëtën zemrën tuti. Ti bëjmë bashkë me temë. Ti bëjmë bashkë me temë. Okej. Merë zemrën, merë zemrën. Merë zemrën, merë zemrën. Bëni bashkë me temë. Okej, tuti. Okej, pëpagallë, përshëndetë rinderit shumë si... More, marë pjesë e virën dhe gjoshme. Faleminderit. Mikje, majde, qa, qa. Qao, tung, tung, për të mira. Ishe me tutin, e përshëndesim duke e falemderuar shumë për inkuadrimin e sajnë programit e shiroj marketimet disponim të mirë. Plus 333-44-888-698 në Viber, po ashtu në Skype mund vini në radiobekimius.com. Vjen tjetra telefonat, shkojmë në Lundër. Marim të gjusin e radhës, mirë se erdhët, përshëndetje. Se ju gjenë dhe juve. Ko, je o shpëtim zotri ju. O, për një bre. A gjalla? Gjallë, gjallë, dhe lojnë. Për që shi? Mirë, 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 nuk është, nuk është kesh, nuk është kesh. Da, që qërë. Masi së të kesh, atërë mirë këta. Dhe është qutit për janë. Ta? Dhe është qutit për janë. Dhe është qutit për janë. Kosh më të që dilë për jashtë? Dhe është që dilë për jashtë? Nuk më një me bua e dhore. Qështë një më zafjeta? Qka me bo? Qka me bo? Kë është qështo ati zotni? Nuk jem qa me bo. Forca e bën kuqino, adhe atik. Po, i shumë. Forca e bën kuqino. E! Ja, fol. I kemi dy zëra enigmatik për sonte. Nuk e di ai dëgjova ju. Qëto enigma po. Ja nuk janë këta. Nuk janë këta tash, jo të tjerë. Çka për shkak? Mëzbori për fat Bajramin Çilme, inshallah Zoti ju ka shpërblyer të gjithë në musliman nga Algjeri. Edhe inshallah kësaj të shumë për vllazërit dhe për motrat që jetojnë gjendje më të vështirë. Me mendu për gjithë ata njerëz që në mesin ton janë shumë. Për të varë, për bënjat, për dëshmorë, familjet dëshmorëve, familjet e invalidve, për invalidit e luftës e për shumë kategori tjera që në mesin tonë. Mirë, a ka opcione? Apo nëse që qëllë dhe një herë e mo e hupë? Paj, qëre, na për ato që je pak majë sigur që ato e shkrujmë, a beden, tani në fund të emisionit shojmë kush që ka qëllu, që ka qëllu, për shembull. Ndihma që e kemi dhonë është politikan këtë djali, është këtë një farë politikani, edhe merët me politikë aktive, halë është në parlament Kosovës, është djaliri, i gatë, me një mjekër, qështu, s'po di tjetër. Aha, do të me profesion është politikan, oho? Po, politikan është, me profesion. E shola politika se ti besë për dina, sim të dhime po politike i besë. Da, për i tajkri, pi thot vetit, që është? Pa Allah e në, që të sëmë të janë gjyhet, në nëzo, ashtu, edhe po thu politikan. Po full për din, thuj që di. Ka ta dhe. Unë për hajrë Bajromin e këta zakonisht veç këshëndilat i bojnë në i uruen. Pashur në kam që dikë si pas ka një njëri në parlament ato. Se më bu një herë më shkojmen, ja? Me thonë mos është me e da, adin. Këtë në të zha, po... Masi të politikan... Dhe me një pak ma i meqë. Kjo është politikanë dhe kongëtarë u konë? Aaaa...
Po, mos ka mundësi tjetë kë... Me më likasni që? A nuk di, unë veç më i me shkru. Dëgjoj edhe këtë qikën, unë ato e shkruva e këtë qikën. Po, shkru me që do me më likasni që? Okej. Po si duket për ne gazetarët, politika po duket treg më interesant se sa gazetaria. Kjo për shaka. Jo, ka kohë që e mendoj këtë lloj kalimi, edhe pse ka qenë shumë i vështirë. Nuk është vendim që e kam marr sot për nesër ose sa hapem mbyllsyt, sepse Kjo është gazetare e kthyme në politikë. Se ti anonë bash atë ku thas sa hapem mbyllsyt. E mirë si po lele ta qenë qika Lele qikën e ti qenë si më qërë njerë Qele qik? Nuk është e le të lësh profesionin e gazetarit Për cilin ke investuar shumë ko Me gjitha të arsyja sepse e ndërmora këtë hap Do të shpjegoj me një thënje ose një citat të një gazetarit njohur britanik E ta këtoja nola, citatin Po, se dita ku që ka thonë, atë jo vesh nejse. Po, mërë vesh dhe që ishë konë gazetore dhe kalonë. E u bo politikane. E u bo politikane. E me thonë drejten ka atut, në thonë ku vini anena, se di heq ku shenë lejtarë të politika, natje. Me thonë drejten, sidomos të grave. Nuk e di. Okej, mirë. Pasam... Me zime të thonë, vëllëm e kërë. Dhe është politikanë në Kosovë, me që rathjala, me të një mu pak. Aha. Nuk kanë Shqipni. Atëre, atë që mu dukë të kur me... Jo, theksin e ka të Shqipëris, po e, theksin e ka. Theksin është i Shqipëris. Atëre, kjo... Atëre, kjo, pa dole dhe në... Rrjetet sociale shpesh edhin kundër... Vesh emrin thuma. Vesh atos po mu i vjetë që kënë emrin... Aj, zotë e vekos ku e... Amen, në shalla. Atë paloma. Oke, po e shkruim. Shofim qa bode i në fund. Atë paloma, që dhe shumë e thome. Atë paloma. Nuk zgatë shumë edhe një orë emision edhe e marëm vesh. E, mirë. Falemdir. Këtë rafu? Jo, tjerë ma bolë qika, se ti ka gjysore një zonë, dy satë, për jetë shumë me katër zona. A e bojmë një përshëndetje një kongë nëse do në me dëgjumë. Një ratë, qire ti që po thu 5 gotë shumë, po të mirat vinë ka dole. Që, ashtu që. E, po që ka përdo ma mirë? Jo, ti që... Së këpë një motë ki, që sa mo, si kërë o, kësajde heqë ka këtë një... Po. Këtë më ola e radio vëklinat internetit dhe të ne Tarë gavnija ju Ma që të keveshi Pa e ta shpesha që ta mëndë ati Përshëndetje ty dhe rollë dhe është që Po të përshëndet ku të të dhe Unë ju kisha përshëndet krejtve Veç me hi në radio me thonë në dhe ndiku na o Qëtu me një bëllë nëj përshëndet Se sot që shonë për kushtet E pra, i kisha përshëndit krejt njerës të botës? Po... Po, ti mu heqë kur kush, po atë herë përshëm... Përshëndes gjitha ta që janë pozitiv, edhe janë shpirt... Shpirt zi. Janë energji pozitive. Okej. Që kjo është, edhe në energji pozitive, a më kur përshëm më në është nota, kuptën? Po, është pozitiv... Në otë të tërë duhet. Qa, bashkë të tërë duhet ma shumë ti? Qa, të tërë e kështu që e... Me... Me dëgjunaj... Këtër diqka. Prej, për kongë, më thonën... Kësha diqka prej... Ta prej fejzëlloj, se me thonën prej Sali Bajramit, që nuk është anik. Jo, më pëse se lëshojna dhe Sali Bajramin. Ka in, 35 minuta, atë kongë shkrymme, i ka janë të mërë. Nesër kur që më përsa bashkë, a i tuk nuk alo. Allah, u, ku më shkjo, gëthonë, Allah, ila, a, në shërët, jeni tuk nuk të vashka. A, janë të që i trau, ka të kënë.
Ka Gjermoni që ka po. Po të përmej. Je ka se të mesë. Po të ka zonë. Ka se voni. Mirë, mirë. Ka të i bërë mojë më të përgjët. Që që atëm, më të temë sportive që Temat kanë qenë gjatë javës të kalune, tani javën kemi pas tema, këtë javë pak e kemi ndru, sistemin pak me lojna me dosane, temat i lojnë kësmet, në të ardhëmën ka pak pet kemi. E pas ke temen më shmja qëllu. Pash. Mirë, isholla e këna qëllu, dikën se, qëso vjetë kun qëllu me njëtë. Falenderit. Për shëndë e spyrë të më atëpore, tani e rranë, kur vjenë mas teje, Falemderit shumë. Rej, bo. Bekimi ishte pak para teje, nuk 3-4 telefonata para teje. Që ta maskara unë me prit. Jo, nuk ka qenë gjatë sonde bekimi, valaj. Jo, shkurt e pas ka po. Shkurt, se valaj mur pjesën loj, i tha dy emra, ja u pështjeli këtë poplit që ashtu që. Pa, e gjithë që ashtu ja u pështjeli këtë. A di që shumë kune kësot pështjel, nështë të mështë për mështë të zgodi, veqë edhe një sekundë. Pak po, veqë hajte. E të orë me tha, ta... Po ti ta, që shithë dhe në ta qësojnë e tha, sa orë me, edhin e hëmë, një. E angër e dyqen e trejtën, edhin, edhe dikur, ma ullja, ma, edhin, edhe apet njëse që ashtu sa orë me dikur, me di shku se këta ka kreqinja i bojnë ma shumë qëta. Edhe të shtonit, kur për Flejta që ka është, edhe në që i pështilën, ko betat e qau këta tha, ja tha, kështë është po gëtë mami thonë. Po meshë është, e që shka, edhe në ajo është e flejta, edhe në që zbutet pa kërve volka, pa pështjelën gudzafsh edhe njerë. E më bashkë pështjelën gudzafsh. Pështjelën gudzafsh. Qika, në më mirë po. E okej. Me të pisam, hajtë pështjelën më shaka. Tamen. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi që biseduam. Të presim edhe në të tjera gjithsesi. E përshëndesim shpëtimin, duke falendëruar shumë për inkuadrimin e tij në programin e dëshirojmë martime disponim të mirë, e ndërkohë people që po shkruanin në Facebook më është bllokuar total, veç dinë. Logje me këto. Po, çfarë po bëjmë? A po presim telefonatat tjera, sigurisht, ne edhe po vazhdojmë të ju mirë presim në +38 344 888 698, po ashtu dhe në përmes këti elementit, Skype-it, Radio Bekimi USA është adresa në Skype, ku ju mund të inkuadrueni dhe të bëni pjesë e programit të sëntëm në këto momente për nashë shron realizimi dëshirës muzikore të thueje. Snikersi ka kërkuar ta dëgjoj këtë këngë e ne të shohim a do të kemi. Jo, është ndërpri, mirë, presim të rinkuadrohet ose të provoj përsëri. Dëgjojmë dëshirën muzikore Snikersit, kthehemi sapo ju të jeni në inkuadrim. Të ardhët. Blok e ki. Si jeni? Mi mbrëma të përshëndetje, Klodiana Vladi këtu, gazetarja mi njohur, ndërkohë duke vazhduar, duke bërë intervista dhe duke dhe një intervista të shumëta. E, duke më marrë me politikan, për më duket. E, nga pak. Përshëndetje, Klod, mirë se erdha. Mirë, jo. Kalove. Jo, shumë. Mirë, nuk është keqë. Ty, e di pse mora? Jo, nuk e di. Ti falendroj gjitha ta që më bënë edhe politika në manë. E, u fute politika, sa dhe ti ishte që a ishte puna jote. Aman, o Klod, aman. Si po kalon? Nuk është keq, ja, kështu. Bëjmë biseda me dëgjusit, provojmë fatin me marë pjesën këtë farloj loje, kështu. Po mirë, unë të marë pjesën loje, apo? Te? Nuk më një me marë pjesën loje, nuk po nësh me bua i gore këtu. Mundesh me marë pjesë? Se di. Hajt të apërvojmë. Te vesëm. A ju pysëm juve në live stream atje? Ju pysëm juve në live stream. Me marë pjesë, Klodia, jo.
më shkruani mrena 2-3 minutave, a me marr pjesë Klodin loj apo ju? 2-3 sekunda. E dere sot na shkruani populli, më tregot të si ke kalu, që ke bu, që ka të ri. Hish, të reja vetë, re, vetë të rinjë, asë një gjë, që ka mbu, vrapa me, vrapa te, puno atë, puno këtë. Akoma nuk jemi rehatu, po mirë do rehatu e në kësë. Po, këtu jemi, valë. Sna i koha, sot dilem gjusën e punëve, nesër dhe tjera, mas nesër dhe tjera. Kështu. E po, dihet, kështu e ka kjo gjë. Ka kërë përgjigje njëri, jo, të futet klodin në konkurim të fituesve. Duket që Linda thot, po. Po. Po, hajti të e në dy emra, se më stjedi që mua së marrok shumë nga politika. Për atë mashkullin u të e mavni lugisë dhe për atë vajzën për djanë në pjatë. Ej, gjete, da më dhëmë në dyqës të ashur përfundon loja se Klodi i gjenë. Jo, avni s'ka loj për Klodin për zëtari. Ka Klodi, te jari, qa je. Jo, se nuk mora unë, ti eshe pak pashës kishe, që ishe pak pauzë, dhe thash hajtë të marrë njëherë, me dhe në të përfundeshe s'ka lezet, që ditë ka marrë edhe unë mos me marrë. Bravo, mirë ke bo, falemderit shumë që e bo. E diti ku ti thonë bravo? E di, ati që deli nga ashu. Jo, mos e thua, po e di nga me thonë. E di. E mësova? E mësova. Ti si ka love sot? Unë mirë, nuk e shkes, ja dhe zëtë Jakubi po thotë po, me marrë pjesë Klodin loj. S'ka lidhe, lej popullin letë shprejen, se ndoshta e thojnë mendimin edhe njerë dojnë me të ndëgju të marrë pjesë në loj. Popull nga tregoni, akoma nga tregoni, a doni me marrë pjesë Klodin loj apo jo? A pajtoni, as pajtoni? Po brënda për brënda stafi, ti përre që shqiptari fa bërë pak manipulime nuk e lë. Dala vera. Po e më dëgjues që sot nuk e kam idem se kush janë ata, edhe pse i dëgjova disa mendime, jam duke dëgjua që prej fillimit, por nuk është e mirë për shumëllë që ne brënda për brënda stafit të arime të konkurojmë para me ndo me dëgjues, si do të një homo, e se hap një lugi që ja ka treguar flodit të një homo, pas se kalon kështu. Të dhe që tjetë nuk jam duke marrë pjesë, edhe pse mundën të thonë që Na thot Ari, po jo më avni se fiton ajo. Fiton, po qa fituni ju të Shqipërisë, po i këtu t'ja aman o goce. Fitojmë lavatrisën e uafni, që njerët dikur. Një lavatrisë të prishur e kemi për ta fituar. Po pra se normalisht në është prish një lavatrisë dhe duham që të marim një tjetër. Të ndajnë dhe me konkurëm shumë në për të dhjua lërës. Ari është sponsore sonde. Parë ka sponsorizuar të lutëm? Një lavatrisë të dëmtuar. Një lavatrisë që e ka pas një mjeshtër me këshu. Në kamje të mësu. Klodi më Klodi. Nesër, që do kemi nga ti? As di gjë akoma. Klodi. Klodi. Allë. Lajm. Atë me lazim ja? Ama me lajmin të lefë. Lajm! O Klod. Allë. Klodi. Allë. Nuk po flet. Base ka shkëputje, nuk e di nësë për e dëgjojmë të faktën. Do të apresim nëse veç dëshiron të riprovoj sërish të bëtë pjesë e programit. Falemderojnë pa dyshim gjitha ta që dere më tani u bën pjesë e inkuadrimit dhe dhe dhanë mendimit e tyre për këtë ashtu kështu loj. Milazim, a më dëgjan? Po Milazim. A të Milazim ja? Milaimi ja mon. A jem Milaimi ja Milazimi? Ja, unë Milaimi ti Milazimi. A i thojmë tjetërës telefonat? Allë. E? Ure, lem që më bëri. Alo. Alo. Si thë Milazimita. A të Milazim? Milaimi. A ma Milaimi në telefon. Lajm! A edhe linda mirë se erda. Po ti ku ishe? Brava mirë se erda. He, Klod, që të bërë? Nuk është mërë linda. Të vendosi një emër, mërë milazimi ti, në imi unë, po kësaj. Kjo është ta? Linda, si ta vendosi? Një emër.
kusdi, tem dëni diçka që më vjen kështu më njëherë, do më vendojnë pastaj nga live streami më njëherë. Jo, mërë, tajtë, më mirë, dëgjojmë Lazimin edhe Milaimin, këtu edhe mirë. Unë e mirë, unë erda vetëm kësho të japë pa grip të dyve. Ah, falemderit, se mos nga bjene një gjo. Faktikisht, kam qenë kështu nga fyti, që kështu jam në fazat e para, dhe me dhe të fillimit të gripit. Falemderit. Dhe unë e sot, ja, sot ka fyti pak, edhe e teshtura kështu, ka këpot gjithë ditën. Dhe është qudil për jashtë. Oh, hika. O, ani me kore këtë dalë për jashtë. Hajde, hika, unë, hajde. Jo, Milaim, se sva ja pripin e babër vete. Ndërsta Klodi dënë me përshëndet di kanë së di. Fillimisht, unë ju kisha përshëndet krejtve. Aha. Avni, unë kisha përshëndet me atë këngën e përshëndes batien, shadien, sadien. Edhe i kisha përshëndet krejt njerës të botës. Aha. Oh, yeah. U pak. Edhe ataj që më duan edhe i koha. Aha. Allë. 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 Ma të nuk ma të gjithë të zë amane, disë një duket. Ku qenë këta vetëm për fillim? Qa do vinë dytëve tjera? Një mirë, falimderit. Falimderit për të kërja të avni. Falimderit linde që në bashkë kanë gjithë, po ndo t'ju lë. Ku të shko, që asë dorin të dejnë fund programit ta, shife kjo. A unë në emisionet sa i ri, o linda? Përse i rakë të tani, merë diqka me vete, merë. Po, a i sportisti s'ka fletur rakë, ma që kështë s'kam të bërë. Sporti, mirë. Atë herë, Klod, apë përshëndet i kanë me Lybna i Kongë? A dëngë shu? Po mëre, për përshëndet së lindën. Se po më këta e zërë, sa e marë të këmë këta e zërë i bu. Po më të rritë në cilë, garam. Aha. Po më të rritë në cilë? Po? Po, a nuk po e marë vesh kush po fletë. Linda, është Linda. Po më të rritë në cilë? Qa sa, përse më pak? Ha? E, po ju përshëndes se po shkoj të ditë të dyve nga radio. Këngë, jo më ramni s'kam këngun, i përshëndes juve të gjitha ta që janë duke na dëgjuar, i përshëndes të gjitha ta që më vlerësuar na i shumë që më bënë edhe politikane. E shpresoj që të dëgjojë minese mbrëma. Në, oke. Mirë, këngës po do, apo po do? Linda nuk është këtu? Duhet me qenë këtu, po se di. Linda? Linda? Po, Linda? Tu Milaimi për të kërkan. Allë! Linda? A, që nga duke u kollitur. A, pas ka shku me... Të shkuar, Linda, avni, kujdes, gripin. Aha. Milaim! Linda! Që Milaim? Milaim! Së po flet, Milaimi po kollitet. Avni, ju përshëndes, për ju ndëgjë dhe rejnë në përfundim. Falënderit. Edhe urime a i që ka... për të fituar ose ai që ka fituar deri tashmë. Edhe pse domethënë pak a shumë më mor vesh kush e ka dëgjuar me vëmendje. Po mirë, gjithsesi jemi këtu. Edhe mund të ndërtesh Gloti. Pa s'ka gjelinë të kuptoj edhe ashtu sepse gripi këthe ka. Oh, si di, unë asnjëherë nuk dorzohem, po shoh që s'mundem sot. Nuk dorzohesh. Kështu që e marr me vete, edhe pak çka ka bërë mora me, do e marr me vete, ju përshëndes. Kalo mirë sa për ato të dy s'kam idenë fare. Duhet na. Jo, vazhdoni ju tani bashkëbisedimin me Lajmin dhe Lazimin, po ju dëgjoj unë. Ama me Lajmin. Kur bashkë mirë unë dëgjofshëm, ha? Natën. Falat gjithë dhe dëgjus dhe apni të tutë mishëm. Falemderit, Klodi. Falemderit për inkuadrim edhe për pjesëmarrjen program. Kishe për inderin fund, po hajtë se shmash të të rrë. Ua, falemderit. Hajde dhe të fala e mverit. Hajde të fala. Qa është të që? Natën e mirë. Natën shëndet. Falemderit. Klodi ishte, e përshëndesim. Falemderit shumë. Lind, ku e mora këtë grip? Kushtë të Paqarapa. Paqarapa, po mos dilo gos paqarapa. Ja, shife si ke dalë fotografi, tani valla gripi. Ke para së gjatë natës e që vatë sani me. Qëtë që jam i none. Allë! A do me... I ke dhe gjonë, sigur. Jo, s'tu avet përshëndes dhe që dhe një këngë që atjeta. Ha, një këngë qare. Me që jem e grip. Linda... Një këngë të Florit, ndoshta. Po.
ose ha. Aty duat të jam me nga shkumbimi këtër. Okej. Okay. Do jetë shkumbimi Smaili, me ty duat të jem pa tjetër. Faleminderit. Faleminderit, inshallah të kalon gripi sa më shpejt. Tek tek. Faleminderit shumë. S'ka gjë. Natën e mirë. Natën. Pafshim. E përshëndesim Lindën, e falenderojmë për inkuadrimin e saj në program e i dhe shirojmë martimin disponit mirë. Marim telefonatën tjetër, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë në më mirë se në gjithë. Ajde, zotë reagim, si jeni? Valoj, më mirë se pronë. Ma, ke se nisër? Nuk e di. A, ja, ma mërmene si po. Nesër, se kemi fillu halen të nesër edhe pak, dhe i sa të fillan. Po, kur të fillan, ta ne edhim. Po, ti si je dërë? Mirë, falem derit, mirë, falem derit. Familja, paj. Këta radio bekimit. Mirë janë, mirë, për gjithë është po duken mirë, po na bojnë mua betë, pjo bojnë mua betë që shtu peshti. Po kur po thirin, a pingon, a po të mgojnë? Bajloj, po mgojnë ma shumë, se ja. One me ngu stedin, djel problematiku, une s'ngoj shumë. Bajloj, ti munis me het, ose me full, pa e allon shlaj, po mdu bësfum. Dohë, s'kem tjetër qare. Sonte po bisedojmë për, ose po i kemi dy zëra enigmatike dhe që të mërmenja kush janë këta dy personazhe, personalitete që i kemi zilë. A i ke dëgju? Valohi, me thëmë drejten, nuk jam i koncentru më bashkë shumë se veç sa e rrë u kyqë. Ok, a do nëmi dëgju një shëndet. Nuk jam në rrida. Hajtë dëgjoj njerë ti hapi dhe dëgjoj edhe ti shife se kush mund t'jen. Hajtë për hajku. Më zbori me fatë Bajramin qilëmen, inshallah zotë jo ka shpërbyrë të qilëmen e musliman nga qëri. Edhe inshallah i kresim i sakrificës, i përkushtimit e disiplinës, i tolerancës dhe i me kuptimin dërmet njerëzve, besoj se ma shumë se gjithmonë nga hapo me menu jo veç për vetën, po me menu edhe për tjerë, me menu edhe për vlazën, po dhe për motra që jetu në gjendje ma të fështirë. Kush me ndonë që është kë? Si pazonit. I pori më do nga im tërnova. Nga im tërnova. Mirë. Ajde gjyti pasor si tina. Ajde gjojmë këtë qikën. Nga e këtë qikën. Po si duket për ne gazetarët, politika po duket treg më interesant se sa gazetaria. Kjo për shaka. Ka kohë që mendoj këtë lloj kalimi, edhe pse ka qenë shumë i vështirë. Nuk është vendim që e kam marr sot për nesër ose sa hapem mbyllsyt. Moram në posiktet në kështi. Kjo është politikane me qëra fjalla. Halo, me emën smoj e Shqipërisë po, po me emën nuk voj me thonë. Êshtë e Kosovë, po më nej, bën politikë në Kosovë, nuk bën Shqipëni. Këtë jam i lejmë zekës. Që shë ka emërin? Halo, e? Ajde, shkrujmë gruja mi lejmë zekës. Mirë, zëtri Agimi, një këngë edhe një përshëndetje për ty. O afrova heqa ju? Ta shumë, që edhe pak po e përfundoj me misionin edhe tani e këshiru ma ja ke qëllu heqa ju. A, kuri. Pukur, qëfar këngë dojmë dhe gjojmë bashkë edhe këndoj me përshëndet? Jo, po shkojmë përshëndetje në herë. Okej. Okay. Më rrëtë po e përshëndes Besnikin. Kërësojnë e kësoj radio. Bekimin po. Shka të e? Se një me jem edhe i nga kun pak edhe i johën. Mastanin. Dhe sahina e përshëndes nga zemra. Një radio e qëllume. E përshëndes edhe të modhin moderatorin Amni Lugicin që vesh lugë e përmën ka të qëfar. I përshëndes shëqërien time. Daja ti gjera tu ka lajnu. Po. Kemi shkrujt pak me të, nuk e dija do të nga thret, po pak ma erës shkrujti. E përshëndet edhe i uroj shëndet, ku do që të është se nga lonë për shtypjet mirë, Islamin, Lordin, Jakupin, nëse ka thirë se ajsa herë, janë i zonin Jakupin, ta i më kupë.
Po, është çashtë jo alergjik në to, ti më shpërthen të në unë. Po. Kalliar thëmë, a fula mirë, as fula mirë, jetë të vlosha më të bu. Po, jo, ishte majrët edhe së tria kupi majrët ishte në inkuadrim. Unë ti, i kumë vu, re, unë ti nuk e di, a janis mi pikomës, a për majrët kreset e push, nuk e di. Për? Ishalla në shkon gjithmonë gatë e mirë. Ishalla. A pe pështjeli mira ja? Ja, ko e gjitha luge ke bo. A me të kam për zemër, si moderator, si shok, si qka dush, të qenë të në varion të që bilun te, shumë falemderit. Edhe të rej shëndet, përgëzoj për emisionin, edhe për gjithë dhe gjust, nga ona ime janë për shëndetën. Shumë falemderit. Qarkongi do të akshet për ty? Ndë gjumë i hera tjera, okay. Konga, hajre dim pashën është luë. Hajre dim pashën. Si pas mundësine. Okej, okay, do tjetë hajre dim pashën për ty në transmitim. Natër e mirë, pun të paletëshme, mirë në dëgjoshme. Natër e mirë, shëndet për ty edhe pun të mbarë dhe ty pashën. Shumë falemderit, natër e mirë. Mirë në dëgjoshim, natër e mirë. Ishte Zotria Gimi, e përshëndesim duke e falemderuar shumë për inkuadrimin e ti në program, e falemderojmë për thirje, e falemderojmë për pjesëmarrje në program, e i dëshirojmë argëtime disponim mirë. Qka do bëjmë, qka do dëgjojmë, cilën këngë ishim duke dëgjuar po, preferencën e këti idealit, Snickers. Give you up this time. Benjerë, ndërpresim, sepse kemi telefonatën tjetër, e marim në inkuadrim mirësardhët për shëndetje. Për shëndetje dhe mirësë gjeta. Në lejmë rovohet. Sënë të dmetëm sekrete. Sekretja nga sekretaria. Po. Okej. Okay. Ti me ndonë që sekret. Po, faleminderit. Jam Rajana. Aj, po prezentona. Bej, bravo të koftë. Që ashtu duhet, Rajana. Jo, sekreta. Bol kena pos sekreta. E po mirë. Si ke kalu, Rajana, që ka tre? Mirë, faleminderit. Të reja skravet, jam e rejona. Shëndeti mirë? Mirë. Gëzohë. Ups, DJ. Faleminderit. Na u katranu DJ. Okej, i dëgjove dy zërat enigmatikë sonë të Rajon? Nuk falë, one nuk i kam dëgjo ato edhe nuk i njo juve i mirëni vetëm të Kosovës, Shqipëris, po unë s'kam lidhjas për Kosovës, as me të Shqipëris. Unë jam krejta në Sjeltas, kështu që unë e thira vetë për me përshëndet. Mirë, mos në akuzës, është emisioni i porë edhe akuma, veç dy persona e patë mundësin mi marë. Në emisionet e ardhshme do të marrim edhe nga Maqedonia, edhe nga Struga jote, edhe nga Ohri, edhe nga gjitha vendet. Është dalë. Po mirë, ashtu po, themet vërtet nuk e njohi edhe nuk mund ta them një emër kur nuk e kam idenë po, kush janë. Na jemi të gjithë shqiptar, duhet më njohni anë tjetrën. Po jemi shqiptar, po unë s'kam lidhje me ato të Kosovës, parlamentit apo gazetarët e Kosovës, okay. Sepse unë nuk i ndjek shumë ata. Mm-hmm. Nuk në zonë, dhe me thamë programet e Kosovës, nuk në zonë krejtë edhe. Okej, mirë. Më falë, ha, mos unë përgjigjem për këte. e falur, qofsh, mos e vrit mendjen. Faleminderit. Ska gjë. Kë do të përshëndesim, pra, e cilën këngë do të gjëjmë me që ma shumë veç për përshëndetjen. Në ratë partë përshëndes ty, dhe të falenderoj shumë që ma dhe konë me marë pjesë në emision. Faleminderit. Po është e përshëndes të gjithë dhe gjusët që ka marrë pjesë në mision, e përshëndes Snickersin shumë, përshëndes Benin, përshëndes Fatin shumë. Kjo është e gjithë përshëndetje. Bukur. Kënga? Kënga me tjetë. Sinan Vasaliu. Kënga e re dashuria që e diqka. Më s'ka boj. Okay. Nëse i gjenë, nëse nuk e gjenë, mishra nga Lirion dhe Nela i Nandan, cilën tjetë.
sinonin e gjejmë sepse e kemi, por nëse okay. Don ti. Okej. Okay. Okej. Mirë, do të jetë sinan vllaseliu për ti. Faleminderit shumë dhe natën e mirë. Faleminderit edhe juve, mirë dëgjofshi. Mizdashur të ndruar të gjuhës ishim me Rajanën, e përshëndesim duke e fremdruar për inkuadrimin e saj në program Show Folder. Po mirë shumë, Sinan Vlasaliu, kjo është kënga që ka kërkuar Rajana në këto qaste. Jemi në programin e natës ose on air i tituluar si program dhe do t'jemi deri në ora 00 pas mesnatë. Ora është 23:28 minuta. Jemi live stream në Facebook, po ashtu jemi në web faqen www.radiobekimiusa.com. Janë mundësit që ju të inkuadroni në plus 38 344 888 698, po ashtu dhe në përmes Skype-it është Radio Bekimi USA. Adresa Skype-it ku ju mund të inkuadroni, të bëni pjesë e programit e të bashkangjiteni me mendimet e juaja për këtë lojë të sonte, me që mendoni për këtë quiz të shkurtër që po realizojmë së bashku. Është zëri enigmatik, janë dy personalitete të famshme të cilët i kemi marrë për këtë lojë të sonte, edhe duke pritur padyshim telefonatat tuaja, ne do të jemi deri në ora 00 pas mesnatë. Ok, pritur inkuadrimet e juaja dhe mendimet tuaja për këtë quiz ose lojë, si do që ta quajmë. Atëre, prap muzik, kthehemi sapo të kemi tjetër telefon. Gjithsesi, ne do të mundohemi në maksimum të japim më të mirën e mundshme në sinjalin e transmetimit. Ok, deri sa të vazhdoni ju duke gjujt simbolet zemrave atje, ne marim telefonatën tjetër. Unë alo, ju pres atje me gjujt fort zemra, me shkoq live streamin pejt zemrave. Përshëndetje, mirë se ardhët telefonata tjetër. Përshëndetje dhe mirë se ardhët. U, drenuesha. Ja tash nuk ta njehi, i bona një ovë, sot një ovë që ja kemi njës t'i kërkunisht. Tërp. Ska lidhje, me rëndësi ju më kam dhe gjuse. Me rëndësi ju pjesë. Edhe të kom përshëndet. E më ke shkru. Që me rëndësi është të ndëgjuarit, zdo me thonë që të monë edhe me thjetë. Hajta, i monë me në krejt temat, pra që në konë, mësë janë njës me letë zuqë të konë. Po ta është ti sfojit zonat, kështu që e disë një natë po, një natë jo. Qa është? E di, jo, nuk ka rajlet. Po bëja i gore. Qysh ke kalu, qa ka tre? Mirë, faleminderit, mirë jam, mirë po kaloj. Edhe me rëndësi që prap po jam këto në mesin e juaj. Gëzohem, shumë faleminderit që po na dëgjon, edhe shumë faleminderit që po bërë pjesë e programin gjithmonë. Po më nejë gjithmonë kur ke mundësi. A ti dhe gjithësi, gjithmonë mund të shmeri gjithë qka vetëm nëse donë. A, bravo. Alë. Alo. Alo. Më lajë. Alo, baza fundit. A të më lazëm ja? Jo, lashimi. A ma më lajë në të lë. Alo. Ka më gjindë është ja, qështë po shkën dita që po bëna? A më jesë gjithmonë këtë Prishtinën tonë të ëmbël. Edhe mirë, mirë po e zita, shpejt po vje nata, po të e ma shpejt po shko nata, se... Po të shkon ty, se... Ne e tjerëve njejt. Fillimisht, unë më shë përshëndit krejtve. Jo, në bashkë i si përshëndes korallave të nejtë. Edhe i kisha përshëndit krejt njerës të botës. Jo, pak. Jo, bashkë i të botës, jo, veç. Do që një. Dhe është qudit për jashtë! E jo, s'po dhe në da, që borina. Në anëni, më zdit? Nuk më një me bua i gore. E jo, asë njërë. Qka u këtë rjavë një katin, që është bukajnë në ditë radio? Heq, mirë. U bua një javë, sot një javë që kemi njësë. Edhe mirë është, përgjithsesht, po shkojmë që shtu. Kjo këtë si. Po, pa tjetër. Mirë, me thonë, urime, kësi sen në normal urime, urime, ti ma këtë punë e ki qysh ma, ti kështu që për ty
Nuk është ndoshta. Okej, do të më turu çka ke filluar në emision, po për ty është e zakonshme radio. Po dyshim, po është një radio e re, edhe pse jo? Atë për urime është kjo për radion e re më shumë. Inshallah suksese ti që ku ti je shte, kam pas suksese dhe kam pas normal dëgjues, telefonues, patjetër. Me që sonë të pomoj fenime për shkak lojës, ti për i bjen me konë telefonata e 20. Së këshu si shkruj kur, të edin, po sonë të hajt puna e lojës adin në fund të emisionit me këshur kush ka dorë fitus. Që me ditë kush ja që loj. Kush e se loj. E që keni si për është problema, a keni në Dubai me shku? Jo, e kena në Hawaii, kësa i rodhës, në Dubai nuk në lejun. A po ajë. Edhe e kemi me shku në, qështë, mulan një dy ditë, dhe më thonë. Po dhe po, nejse, i kisha ndru më të tashë është sina veç ku eftoft, me bo anaj baj me shku. A, për me të rritën të shka? Ja, s'ka ma një kur gjojnë. E, më mirë, baj, ku me të shumë, veç në Lëzhan me të shuaj të i gëzuajnë. A, po që shumë anga të pak, kështu që e mirë është, boje. Po qyshë sërë. Kështu, a do mi dëgju zonat, a i dëgjove? Okej. I ndëgjova, se pak më herët e lëshova kështu radion, të ashtë lajtë të ngoj, po ta ko, normal. Normal. Dhe ishë më silëshom ose di që të ka ndodhë dhe vesh, veç hajtë më shumë tira për me përshëndejtë edhe... Mi thonë emrat. Me më dëgju të tjerët që këndeja më në gjallë jam. A, je, gjallë. A, je, gjallë. Gjallë, gjallë, je që shënja e një mirë. Në më jem rahatim. Mirë, atërë unë mendoj. Maj, po vejta që qatë që është membli, kjo tjetra është në kofta alë maloma, ma të i për s'po di. Nuk e di, në. Hajta din ma si hina, shtu hajt kishë po thonë diqka. Kishë po jetë me nim, po dhe. Po, edhe kështu që... Pëllon që ashtu. Veç, po të përshëndes, po më palodhja. Falderit. Gjitho është të përshëndes edhe Klodin, e cila është edhe kolegi jotja këtu në radio. Gjithashtu të përshëndesim edhe Bekimin atje në USA, zotin e shtëpisë të radios, zotin e radios, edhe gjithë telefonues, të gjithë ata që na ndëgjojnë këtë radio, gjithë miqtëmiku të që janë, s'po ciki me emra, se nuk e di kush e ndëgjon, kush e ndëgjon, po normal ata që më njofin dhe i njof, se zakonisht që shtojmë. Edhe tjetër, s'po di, normal dhe gjojmë, kur do që të kam kohë dhe t'je me lirë, pa tjetër me shumë knatësi. E, dhe ne me knatësi do të presim kur të që ti t'kesh kohë dhe mundësi të bësh pjesë e programit, për neve do t'jetë shumë privilegje dhe knatësi, si gjithë më. Falim derit shumë. Atërë hajtë dhe një kongë, ma si po dalë të dira shtë. Edhe letjetë Dafina dhe Lumi Bi, kalon. Kur s'kesh kohë s'ka lidhje, kështu që hajtë dhe në t'a lipi një kongë, për asë me mu shrani, Okej, Dafina edhe Ledri edhe Lumi, po më nej Lumi Bi është ka nga kalon për ty pas fakt qastesh. Falinderit shumë. Falinderit ty. Një natë të bukur, gjumë të ambër, nesër ditë barë edhe ndë gjumë të prajë. Kësmet për të mira. Shumë falinderit. Shëndet për ty edhe të falat gjithve. Natën. Falinderit shumë natën, një këtëm tëmë. Ishe me Drenushën, miqtë të dashur, e përshëndesim dhe falemdrojmë për inkuadrimin e saj në program. Vazhdojmë me telefonatën tjetër, mirëseardhët, përshëndetje. Vajberi? Ka flajt Vajberi, mduket. Jo, e ka ndërprej. A, pas, ka ndërprej. Presim sërish të riprovoj. Ka qenë pritje, deri sa përfunduam bisedën me Drenushën, gjithsesi. E presim të riprovej sërish. Atare muzikë studio, këtemi pas pak. I zamrave, edhe shumë tjera. Vazhdoni alo, vazhdoni kështu me qenë aktiv, edhe me kalu mirë. Lumi mirë se ke ardhë që shqie. Po, me që kongë të ishin qasoj zemrës tonë, a e tjetra ta ho zemrën, këtë tjetra me zemrë, thash, hajde popullit të këshyrim sa po sulmojnë pe i zemrave në live stream aty. A o qartë që të krejtë. Ja, ja. Trako... Shabonet jo si e një shkjive. Mi. E, që dy një Allah kështu, pësë shkesh, po eshtë ju më dy njën. Ti, si ke kalu a e lodhë. Mirë, dhe më dirit ju qatë shumë. Super. Bravo, mos e lodhë. Se së pagu e lodhë, jo. Nuk e kom plan. Bukur. Qako të rejka të si...
Valaj lume hesh që, dyja lak që shto, dyja like. Po shte nalt, të eshtë i kohën, dyja like. Dyja like. Ska, kushka ma mirë. E mira vesh na e mirë. Nja dy net ku mungu dhe më thasë më konë pjesë. Po, së do ashtë da me ti përmen mungesat, po hajtë, tashti mas e shile vetë këtë temune, po ti shkry këto mungesat rrenë. Me ditë qëfar mungesa o konë të e prushat mërësi. E du të me prushat person që të ka shti me bo mungesa, me të arse të mu. Person dhe shuhi, si e rëndhimi në lifestyle. E, kuku për neve, ca na gjithë. Ane, hajtë ma si po thuj që ka arsye, unë do të ashqyrtoj këtë rast me komision edhe me fakte apo pa fakte? Vëjshë shola nuk janë si fakte thrana se mu më shash pjerdi. E, vala, e për vetë në shonë në radio më s'ma emision të qashtu që shonë në nështë. E, dita, unë, se ti s'ki fakte të leta. E, lume, sonte me zëra enigmatik se dija e dëgjove ajo? Jo, në vetë sa u kyqë. Në vetë sa u kyqë. Në vetë në laptopin. Erdhe. Tjërë direkt në radio. Po se do që tjetë normal. Që? I kemi... Provojone. Po, i kemi një dy personalitete me e uqilu... Në përmes zonit me e uqilu emrin. A ndryshohet zoni është vetëm... Ja, është zoni natural. Natural, se me... Inshallah. Me këshu zot ndryshum, s'ka shanca me gjithë popli, kështu që kemi lënë me natural. A janë femra meshkuj? Një femër dhe një mashkull, cili më do me ngu mas pari. A i njofënë? Ndoshta. Ndoshta. Ok. Hajde për shembull këtë qikën. Po si duket për ne gazetarët, politika po duket treg më interesant se sa gazetaria. Kjo për shaka. Jo, ka kohë që e mendoj këtë lloj kalimi, edhe pse ka qenë shumë i vështirë, nuk është vendim që e ka marrë sot për nesër ose sa hapë mbyll sy, sepse nuk është e lehtë të lësh profesionin e gazetarit. Për... Kje qika po vrejtë se është e Shqipnisë, po nuk vedi o është gazetar, apo kongtor, apo politikone. Kjo do më thanë nuk... Po është si në loj fandime më të avan që ku më drejtu, ku më kapa, po? Kjo është, po edhe ajo, po për me të ndimu, na paka shumë që aju kemi ndimu tjerve, dhe më tonë, kjo ka qenë gazetare, është bo politikane, tashti është dikun me politikë mire që atje jashtë Kosovës, jashtë Shqipëris, yes. Jashtë Shqiptaris, është largë. A largë, dhe më tonë, po? Nuk është ma për, nuk është knej. E ka bo një përfitim interesant edhe ka ikë. Më të thanë që s'kom ide, e kështu si zonë njofë, shumë mirë po, ashtë i vja njofë vishë zonin e nëse njofë. Jo për zotën s'pe disha. A të lëshëm këtë ma shkullin në shtata kujten, tani ndërkot kujtojt edhe kje qika. Hajde. Mas pari, me fatë bajromin qilve, i shola zotë e u ka shpërbyrë qilve në muslimon nga qërimin, dhe dhe i shola kërisë të shumë bajromin që ka Ky muj që është simbolizim i sakrificës, i përkushtimit dhe disiplinës, i tolerancës dhe i mirëkuptimit ndërmjet njerëzve, besoj se ma shumë se gjithmonë na ka bërë me menu jo vetëm për veten, por me menu edhe për tjerë. Me menu... Me menu edhe për veten, edhe për tjerë, edhe për krejt dynjon. Edhe ky është politikan, një ndim e vogël, pavarësisht që po vlet për fe, po edhe ky është politikan. Edhe kjo është politikanë. Po. Karakteri jam nuk është që përshtotit me këta 200 vinë gjoftë. E fortë. Përdi është shumë interesantë. Okay. Ajo femna mu doksin zoni njofë shumë. Jo njofë shumë, po kumë një dikonë, se për thamë zoni njofë shumë, duhet me njofë me nëjtë me të për mja njofë zoni. Po, e kënë dhe gjohë. Ma ka ke pak vishë. A këtë moshkëllin, përmvarsisht pëse... mikrofoni, zonin, remix, krejt, asto dhe di. Êshtë, me gjithë të është zëri reali, tipu ka qenë në sal të folja, përte në sala e madhe dhe qëshu shtanë, vajnë, vajnë, vajnë. Edhe kjo politikan është? Edhe kjo politikan është shefin i grupi parlamentar që ta është i për momentin, kohë reale. Êshtë politikan gjalliri. Mendi Kasniqi, garant 100% kjo është.
Alo, okay, pe shkruajm çashto zgjane. Ama at vajzën, apra at vajzën s'kam ide për zotin. Edhe kjo u kon politikane, po tani më hala me që jena ka fundi emisionit, është ka qenë është ambasadore diku jashtë, është sakt nduket në Itali, sakt nuk e di sakt. Nduket që është në Itali. Edhe tjetra që ka me të nimu u kon në vetë vendosi ka kalu në LDK pe LDK su bo ambasadore. Aaa, që ta shëtita. Ja ka dhonë po të nashim falsit edhe ka fitu ambasador lëkon. Që shë ka pasen me Alma Loma, ja që shë paten me lëkën. Aaa, nuk di, unë vish me shkru jam në kësonte. Ja, se begim pëllë qekë, ja din me pas mujtë në me qyë. Kisha pas qef me një fërst. Më lajem! Okej, ndoshtë ta Lumi dënë me përshëndet ikon? Mesht, on ju kisha përshëndet krejtve. Ju më Lumi, jo ti. Shke a i zonë një ofë shumë. Edhe i kisha përshëndet krejt njerës të botës. O, ti qik Lumi, Lumi. Fillimisht. Ndërpet ma të qikën atë se funglen pa gjumë. Unë ju kisha përshëndet krejtve. A më shumë më mëllë përë. E ka një farë budalloku interesant kështë ta mëllë. Po flasim në rol gjithmonë se. Po në këtë dipë se du. E shajshme është kur të fojnë. A më në atë aspektin si fanë, si pisojnë, si jo në atë karakterin. Të guptaj. Ne, unë përshëndes ty. Faleminderit. E gjithashtu edhe Klodin. Ditën Kanada u përshëndes gjithashtu. Edhe kret dëgjuesit e radios. Drenushën pak e nxunën në përfundim ku ku edhe lam të mirë emisionit. Gjithashtu edhe Bekim Gurin e përshëndes nëse në dëgjon. Po ishte. Se ai s'pi përshëndet me i shkut. Se qa që i open është mas mëmë dhe kështu që i njëronë më i shkëtë. Unë për përshëndes. Edhe Benin gjithashtu përshëndes. Edhe këtë ata që një ufin edhe një. Mirë. A pa e do një këngë? Vesh i bjerë me të lëqu konga e njështë dytë, po një tri kanë kalu dhe një shtatë të majtë. Lumi bi, e mdo këtë lypit e lypit drenushë. Karantët. Që pëmë kopion në nëjësë, po unë pëllëshen. Okej, dhe tjetë Lumi Bi, edhe kanga për ty vas fakë. Edhe gjë me knatësi, falemderit në atë në mirë, bjenë mirë që u dhe gjë. Gjithashtu dhe mua falemderit që thire, edhe të presim edhe në dhe tjera, për me të arsytu në ngesat. Rezultatin, edhe pak minutë. Edhe 4 minutë. Në konë sa për qenë, jëmë konë ofë. Edhe 4 minuta e kuptan. Faleminderit, natën e mirë. Rënafsh, natën e mirë, faleminderit. Ishte Lumi, e përshëndesin duke e falemderuar shumë për inkuadrimin e saj, kështu thonë, e ti në program, i dëshirojmë martime disponim të mirë, e i dëshirojmë gjithët mirat në program. Vjen telefonata tjetër, mirë mëngjesja, mirë mrama, që shme të thonë ty? Në të shpi mëngjesi, në të shpi mrama. Gjisa natës, sa të diku jemi, të mëngjesi, të mramja. Unë kam i mëngjesi të asion e përita natër. Shumë aktive të atjen live stream. Po shlejna ditën e përrinë e natë. E ke shkoq live, bravo të koftë. Po normali ja për juve, ja për kanë. Faleminderit, Arnafsh. Si e dion, si ki kalu? Mirë, faleminderit, mirë. Jo sheni si po kaloni, apo lodhani. Mirë, faleminderit edhe ne. Jo shumë. Shkrujta pak ma herë e thesh ma përshëndet drenushën përse pas ke lezu. Në valaj, ati qysh po shkrujnë shumë edhe me me të lezu tani pe hupi kënej koncentrimi. Ja, po ty të kanë shku si dveç të zimra. Maraklin zemra unë, o Dion. Po pra. Kohen që që kene? Mirë me thonë, se jo është fëtaf valaj. Ma shko gjaftat? Jo më na u plasëm. Që ku jetë ashtë të qëtë? U knaqëm. A, jo në Qilani amon. A, thash, jo këtu është ftaft. Prishtina ftaft. Të që? Po. Të që? Ju ka një jetët në barkë juve. Pse? Prishtinës. Dhe është qëtë në bërjash. O. Kështëm? Po, në. A i dëgjove zërat enigmatik? Po i dëgjova. Kush janë, që da mërmenja?
Më duk se që ajo gruja që ka gruja Emilajim Zekës. Gruja Emilajim Zekës, po s'pja di emre në nësaj. Po aso në sem që jeti si imri. Për shkru një. Gruja Emilajim Zekës. Luj, lujti. Qa me po? Ti shka do të me po? Dysa, tresa, po mi dhe kjo është mendimi im. Okej, dhe? Alla! Po... E kjo djali? Më lajem! Po... Alla! Më lajem! Ha vre? Mi lajem po thot? Po thot kjo? Më lajem! Mos ish mi lajem i vet, kjo? Jas di. A që në letje se dhe kemi lejmë zik, oto? Allë! Më lajmë! Të më lazëm jo? Ama më lajmë në të lëfë. Më lajmë! Lijam në se më shpohë. Allë! Allë vre? Ne, se një dhe është mendimi, ato mendimet e mija, dhe tjese kushtë të si tjese, tjesh kemi hi për mua të rëgjetu. Qas. Me gjitha, ma mirë është, ka njerë që është dhe kur bëhet me hajgare, se nëse kemë këtu me konferencë shkencore, këtu me lanë shkencë, hajgare ma shumë përbojmë. Nga që është, se ora 12, fiks. Fiks, ora 12. Qa po menon t'i kush në mu. Raketa këte i dhe... A, lumë, po shone për ato që i me nëndë. A, qëllë, qëvar lumë e bënd të. Mirë, a dërë me përshëndet i kanë? Fatjetër, në rangë fatë përshëndet të ti, po është të përshëndet të direktorin e kësaj radios Bekim Hasani. Pranvera në përshëndet shumë, Ariane në përshëndet shumë, Gjilfidane, Matë Bukre në Mitrovicës e përshëndet shumë. Rritën po është të përshëndes, drenushë mështë të haroje përshëndes shumë, se ma herët e të dhjoha. Përshëndes metin e përshëndes nga Macedonia, po është të anën e përshëndes nga Istanbul atje, edhe pse është në Kosovë që tash, ka friotin e përshëndes të utërën, dhe të qësa ta që ka menjojnë dhe i njofi përshëndes për jasë të rëgjë. Fillimisht? Okej. Të ishte përshëndes të utërën. On ju kisha përshëndet krejtve. Edhe nëse ka mundësi këngë nga Can Shaboni te vendi i vjetër. Can Shaboni te vendi i vjetër. Okej. Okay. Do tjetë për ty pas pak qastër. Faleminderit shumë, natën e mirë. Faleminderit ty, mirë dhe qofshim. Te vendi i vjetër. Për dëshirën e Dianës do tjetë kjo këngë në vazhdim pas pak qastër. Sigurisht e ne vazhdojmë të jemi akoma, edhe pse është ora 00, do më thani kemi ardhur fundit të këti programi, por do të vazhdojmë edhe pak minuta të jemi në mirëpritje të telefonatëve tuaja, mbase do të thret edhe dikush tjetër, ka dëshirë të bëhet pjesë e lojës, nëse jo, atëre, nëse jo, balkeni thirë, po me shaka. Qka do të gjojmë? Prap tun prizreni është një kangë gurbeti. Okej. Okay. Për dëshiren e Mosgabofsha e ka kërkuar Alberti Mosgabofsha, nuk e di, si jam i sigurt. Dra nuk e di. Gjithsesi, dëshira tuaja po transmetohet në këto çaste. E po i dëgjojmë, edhe do t'i dëgjojmë. Tjetër më duket që është... Alo, përshëndetje, mirë së ardhët? Nëse gjitha, jë mirë. Po, mirë, falemderit. Qa për bëmë? Kurgja, jo, më qëfarti, nuk lodhëm, zonë e gani me atë unë, qëfarti. Apo një kush jam? Në dhe ty mos me të njoftë, mos dikën këna me njoftë. Për me? Po, në thire për erë dytë, a ke arru dikën me përshëndet, apo për çka në thire, për erë dytë? Ja, thire e njerë se jem kom minivan shumë, venin e kjesë kom di qka kofot, a keni parti me shka kja vetë që interesat në përdumin. U kry tema tash më përson të shka, që kon tem 12 u kon tema, u kry. A, unë po, unë po. Jo, s'ko lidhe, te e ki dhonë përgjigjet e tua, jesh kur gjemë, stanin. A bedan edhe një kongë me të gjopë? Ja, pitua, upa. Tash dhe pak i kongë. A bedu një kongë që tash? Cilën bedan? A ma shënë një kongë që tash? Bash me njerë, njerë?
mini herë se unë se kom një atë kongë, se di ku shë kongë, që ta shë du me qitë një kongë, rrësh e rrësh me përshëndet, bekimi më lovin tam që e dua shumë shumë shumë, edhe për muën. Okej, okay, do t'jetë në vazhdim për ty. Jo, më njerë, jo, se ka kongë që i kanë një tjetër kush para te, jo, meren do t'vjen, edhe konga jote. Njeja, se ta shë t'ja bëjë, unë kom fje ma herë, përse kom një kongë, ta shë përdu me marqit më njerë, se të rej, valo. Cila o kongë konga jote? Ani, që se ta zhripi, ta zhripi rogën, një dhe t'mi, e, një dhe t'ero. Po punoj par rogë, hisë, së gojle. Një dhe t'ero ma pajk, bekim, bekim, go. Po të jetë këtë zhripi, një dhe t'ero, lejt pa orë, t'as një dhe. Qashtu, qashtu. Ok. E nërë të dhe një A këmë harru me përshëndit Lindën. Lindën e Zvitra, kusha kja e dua shumë, atë e këmë harru me përshëndit. Bravo, okej. Okay. Shumë e dua. Falem deret. Ju e këmë përshëndit, pas bëma kja apepi përshëndit i nëllë të në minë, shumë falem deret, që më dhove me koda. Falem deret, ty që e këthirë. Ajë nëllë të në minë, kalosh mirë, gjumë në amën, që i nesër, kusha është nesër, të e Klodi. Klodi është Klodi nesër. Falemderit, falemderit shumë. Ani në të rëmi, në të bëja gërë për kishë në të rëmi. I skurë zamë stani, falemderit. Ishte, zënë e animete, përshëndesim për inkuadrimin e sajnë program. A dhe dhe njerë bekimin? Po bekim, mirë së. Që me kërpo, kongë, e tim, po a man, a man, a komën si, për një, në gjë, për hirë dashurit të femrës, njerëzit i kanë bërë luftra. E unë për momentin e kam botën time, jetën time, gjithë qka dashnin time këtu për momentin, ta shë poshë, atëherë kur folë nuk ishte. Okej. Okay. Edhe... E do një kam. Diana Ana. Po? Edhe du me përshëndet, është vetë bota ime. Një dhe vetëm një mbetet bre, mbetet e vetëmja që vërtet e kam dash shpirtnesht, e dua shpirtnesht, edhe du kongën vetëm për Dionën, për mua, edhe për ato letëfutën që duen, që se duen. Termet, Diana, shpirt, Ana. Shpirt e belule, vaj kjo dynja. Edhe vetëm kjo, unë vetëm kërja shofemrin, vetëm kërë e bënë vetëm një pik, edhe pse me largë, edhe me të thonë drejten isha të një radio tjetëri që ka lidhje tema, slash gjo pa thonë kush së më besoj këthe, këti prala për drejten, ondra, për të gjithë që ka shkru në aty, anë vërtet e një, edhe kreti ishte për këtë, edhe vetëm një pik e kërë e shkru nga largë atje, në Facebook, në Viber, ku do që të ishë, vetëm një pi, kur e bënë, duke që tërë të ashtë e imja. Edhe gjithë shka e mirë në këtë botë, bëhet e imja. Aqë fort e ndjej, edhe shpirtnesht e dua, nuk të edin që unë nuk e lëshoj fjallet. Veç hajtë kotë. E kam pasë bashkë, po dhe? Vaj kjo dy një, shërit e dhe luke, edhe Dionën për mu edhe ato kush do në me dhe gju pa, man, valem ndiri që më mundësoj mos kime pyrit në sen jo, vesh, mduket, nuk e di jam kuptuve drejt thash që e the atë nuk ilshoj kongt fjallt vesh këtë, në thash nuk ilshon vesh hajt apo kuptan, që tho nuk e di jam kuptum drejt dhe kështë bënë si shako jo. Kuptuva dalash ja, për që ta, dvrejta që reagove ju kesh për qashtu e kuptuve kesh edhe thash ta risare edhe njerë se s'kam qefti edhe Ja, vërtet e kuptova këtë. E kuptova, për ata. Po, edhe fjalë tek sija, kur unë mendoj për t'i kanë vërtet, nuk ka mundësi me më prish. As shija, as disponime, as kur gjo, se unë këto që po i them edhe vetëm për këtë mora. Dhe më thëmë se kongë, të në tashë e dëgjë, atë kongë, që farë duhë shkongë, këtë mundësi t'i kemi. O, vekim, po i eshëm programin për nashkru. Okej. Diana për nashkërun për dhët Diana Ana për nashkërun o bekim për e hjeshe në programin ku veç emnin që pja përmenti se s'po e shoha koma se që po shkërun a di që kri trupim dridhet edhe mendja mbushet me loj mendime shë historina shë tjere që nuk shpjegohen dot dashuria ime me Diana Anën ka qenë vërtet film, prall, kong, gjithçka e bukur, se vetëm për dashnin,
konga edhe pralla edhe poezie edhe shkruen edhe këndohen edhe mënyrën më të mirë edhe dalin mënyrën më të bukur Panata. Edhe gjithë shka është dhe tënë ajo vetëm emnin ti që pja përmen tash s'po e shofën Diona, ja më po të ledzoj me që se e dip që si jetu e po dhe më dhëmë për momentin po të ledzoj ato shka po shkruen ajo po thët për momentin jep ju mësim për dash njerëzve për dash një bekim Nuk e kuptojnë, më vjen keq Diana që s'ka pas mundësi me të shkruaj, më thënë, po s'është interesa me thonë, hajde të dëgjojmë atje, edhe të gjithë e thonën që ky pralla po filozofoj ka pralla, po tregoj ka ëndra, e tjera, a vërtetë në gjithë qka prafërsisht u mundoja të tregoja diçka, edhe po më thënë, në lumaj që takon dashurinë e vërtetë, që njerëzit lidhe mund të kenë, mund të martohen, e tjera, po dashni nuk e kanë, po mendoj që nuk e kanë, që nuk po futim fundi të askush, e kuptoj diçka ndryshe, edhe vërtet është e vetë jeta, edhe aje që më bënë me jetu, edhe me jetu mirë, edhe me utrosh në qetrat, është atë kilo. E gjysë. Dhe me thëmë, mës me prisht tenin, ose të themi, atë vinë trupit, kjo më bënë jetë, që e ndroj gjithmonë kur ka me arë, kur ka me taku, e tjerë, edhe zakonisht shtu, edhe më bënë jeta, edhe të përqafoj i kam hop kratë të fëmijëve si e thonë qaf edhe Dian faleminderit dhe kem agud se di agudzoj me lecu shita po më përrezikoj po e lecaj i ka që ti i lirë me thonë qatë dushe me biseduhe me shkruhe exakt Diana i ka shkru të dua kështu bashkë për ty e ka Nëjse, këta s'po e vështë. Për që ata hezitova me ledzu, po hadhe është për rëzikaj. Një, po e ka thonë këtë kuptimin, asi që kjo nuk ka qenë dhe me të në lidhër, po sepet me e është në për radio si në dëgjënë, nga njëherë e në dëgjënë aty ku mund tjetë, ndë njëherë ku mund tjetë mund, edhe me ndonë, po tash nga largë duhet me thonë, se njerëz që janë të përditshëm edhe kur e përdorin këtë fjalë të dua, them nuk përbesej, po unë e di se këtë të dua ajo e ka pas edhe veprim. Nuk është vetëm çikuetat, po unë ja kuptoj asaj. Se nuk është për shembull sikur më i thon dikujt që se ke taku për shembull këtu që bëhen, edhe tani herë mund të jetë edhe false, ata e njoh të ditë të ditë. Kjo është diçka e vërtetë, edhe ja e thash se dita ku po që ti edhe kur ta po ta lexoj. Edhe thash nuk po ja besoj, po ja besoj se ka pas veprim, nuk e ka vetëm fjalë, edhe unë ja besoj. Faleminderit. Arnof. U gëzof shëndet ty edhe avnis pak shëndet për jap që më të se edhe një falimderit atë qënë edhe nuk ish inshallah që kemi shku në irva për një po që një më shku unë për dash një në teme bëj gjithë s'ka bëj edhe luft ok, për dhëtë shumë është të vërtet krejt që ka tha Bekimi falimderit e përshëndesim Bekimin e falimderojmë për inkuadrim për dhe talo mirë mbrama përshëndetje A mundesh vetëm pak me u afru të mikrofoni se po dëgjojmë dapt? Hala me mrama, pa dëgjohet? Po, dhe rediko. Kush në lemrohet? Artoni nga Strasburg i Francës. Përshëndetje Artoni, përshëndetje mirë se ke arsije. Unë e thersha forzit, po e nisha një zonë të po, se ka qenë linja e hapur, por ti ke pas mundësi të dëgjosh për me prit në rrëth që dhere sot vjen tjetri. Për atë arsye. Mire ke. Si je? Si ke kalu? Mire, fanderit, si në fanderit, si në gërbet. Dhe si në gërbet, po, dhe po. Sonte keme një, po them, një tip kuizi, keme dy zëra enigmatik, nuk e di e dëgjove. Ja, se kam dëgjove, ma. Hajtë provot nësa, ndështë ta mundesh me i gjithë këta dy persona në përmes zërit, dhe më dojnë mi au gjithë emrin kësaj vajzës edhe këti djallit. A dojnë mi dëgju? Hajde, dëgjojë. Po si duket për një gazetarët, politika po duket tregë më interesantë se sa gazetaria. Kjo për shaka. Ka kohë që e mendoj këtë lloj kalimi, edhe pse ka qenë shumë i vështirë, nuk është vendim që e ka marrë sot për nesër ose sa hapem. Po, kush është, si pas mendimit tënë? Gazetorë më sënë vetë, se po të përje si si njës njën. Dhe më thënë, nuk për e njëfë këtë. Së valla smin afer në gazetorën, me dhëmë. Hajte dëgjojmë këtë tjetërin, këtë djallin në është a një? Ja,
Maspori, një fatë bajramin të gjithve, inshallah Zoti ju ka shpërblyer të gjithë në musliman nga Algjeri. Edhe inshallah ju presim të shumë bajramin, shumë Ramazanin bashkë. Tarnova? Okej, po e shkruajmë. Më falë se të harova emrin të lutem? Artoni. Artoni, okej. Faleminderit Arton për telefonatën. Nëse ju doni me e bu një përshëndetje edhe me dëgjuni këngën me knasi do ta dëgjojmë për ty. Unë përshëndes është një temë kudo që ngjitet në Kosovë, në Evropë, po ashtu e përshëndes edhe familjen teme që ngjitet nga Komolupa. Arton. Ke pak të pengjes me rjetën, nuk po dëgjojmë. Nuk për dëgjëm. Te rimarim sërish në inkuadrim base ka penges me qështje interneti. Te marim një nga studio në base. Do tjetë linja ma e pastër, nuk e di. Do të riprovojmë edhe njerë të, që ta inkuadrojmë. Po? Po, nuk e di, po nuk dëgjëshe. Të ndërprej, dhe më thonë zëri. Ta është, apo më natin? Po, ta është jenë regull. Ta është jenë regull, po. Po, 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 po ndëgjëj. Po, vazhdoj e përshëndetjen? Me përshëndes familjen teme që ngjitet nga Komollava Angerit. Faleminderit. Jo, ku ke kjo program? Ku është kjo program? Kosova. Është studiot janë nga Prishtina, është studio në kryesore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që reja na dëgjo, domethënë të presim edhe netve të tjera të bësh pjesë e programit, padyshim, me shumë kënaqësi. A dhe vëlla, kalon e mirë. Gjithashtu, shëndet, mirë ndëgjofshim. A dhe me të mira. Për të mira. Të dashur miq, të ndëruar dëgjues, ishim edhe me Artanin, e përshëndesim. Falenderojmë për thirrjen e tij në program. Okay, sa ka shënuar ora? 00:21 minuta. Çka jemi duke dëgjuar prej këngëve në transmetim? Jemi duke dëgjuar Save Duraj. Okay. Në mesë dashur dhe gjusë në ruar, këtu po vimë në fund të transmitimit, këtu po vimë në fund të mbylljes e këti programi, me dërdet shumë për shëndetje për gjithë ju, por harrova për lojën, mëravni, ku loja, a lujt e dhere tash e tash për arën. Caki ka thonë vetëm milajim Krasniqi që nuk është Snikirsi ka thonë Olma Loma edhe Memli Krasniqi që i bie në radhë i pari që e ka qëllu është Snikirsi. Prej tjerve që e kanë qëllu Ganimit e ka thonë Klodi edhe Bekimi që nuk e ka qëllu normal. Ola nuk në ka thonë ai menim. Dëgju si pest Plako na e ka thonë Mulla e Kremi. Jo, nuk e ka qëllu as Plako. Ari ka thonë Alma Lama edhe Memli Krasniqi edhe Ari e ka qëllu. Mandej Alberti, Memli Krasniqi edhe Klodi ka thonë, normal që se ka qëllu njënën po. Resmija ka thonë Klodi edhe Bekimi. Resmija pa të gjithë, se kena qëllu. Bekimi Ferizojt e ka thonë të sakt bash. Danush Ademi edhe Orinda Hutaj. Bekimi e di për qashëllimi, sigurisht se Bekimi e ka dit, jam shumë i bindëm, po e ka thonë për me ndru kohjet lojes. Islami e ka thonë Alma Lama edhe Memli Krasniqi edhe kjo e ka qëllu. Albani nga Prizreni ka thonë Fatmir Sejdiu edhe Bleuna Qereti, as një anë as tjetërën. Bahria nga Mitrovica ka thonë Memli Krasniqi edhe për vajzë, për këtë vajzën nuk ka thonë kur gjë. Zëria Kupi ka thonë Labin Tahiri dhe Alma Lama, Labin nuk e ka qëllu, Almën po. Tuti ka thonë Milaimi edhe Klodi, po mënej Memli edhe Klodi ka thonë Tuti. Shpëtimi ka thonë për të dyri ka qëllu, dhe më thonë edhe Memlin edhe Almën. Tjetër, Linda s'ka dash me marrë pjesë, Klodi s'ka dash me marrë pjesë, Klodi ka thonë Avnija dhe Klodi, pas një unë i sjena, Klodi. Magimi ka thonë
Na jem tërnova edhe gruja e Mila e Mzikës, asë një nuk e këna qëllu zëtë reagim. Rajona nuk ka dosh me marë pjesë, përshka këse ka dosh me qenë prej asojone. Drenusha i ka thonë të dyja dhe i ka qëllu, dhe më thonë, ka thonë Memlin edhe Alman. Mandej, Lumi, Memli Krasniqi edhe Alman edhe Lumi e ka thonë, Diona nga këtu, dhe më thonë Adriana, grua e Mila e Mzikës edhe për këtë djolin nuk ka thonë kur që edhe Artuni në ka thonë për në e më tërnavën. Këto ishin, dhe më thonë prej të parve që e ka qëllu është... është Snikirsi, dhe më thonë këtu janë rezultate prej të parve që e ka qëllu është Snikirsi, e të tjerët mandej radhës i kanë vazhdu, disa e kanë qëllu, disa nuk e kanë qëllu, disa nga një, disa nga dy. E rëndësishme kemi marë pjesë për me realizu një program të mirë edhe me qenë pjesë një transmitimi interesant të programit sëndën të natës. Jam Afni Lugici dhe isha me ju në mikrofon deri në këto momente. Nga studio në Prishtin, ju përshëndes për zemërsisht. Duke ju lënë në shoqëri të këngëve tuaja që ju keni kërkuar ti dëgjoni, duke ju përshëndetur për zemërsisht dhe duke shpresuar e besuar që do të dëgjohemi në programet të tjera, ju lë në mëshirën e Zotit deri në takimin ton tjetër. Natën e mirë.